Mirëmëngjes zonja dhe zotëri, mirë se vini në A2 CNN, mirë se vini në Dita Jonë për të nisur një ditë tjetër së bashku në shoqërinë e programit tonë, të gazetarëve tanë, e gjithçka që ne kemi përgatitur për ju. Unë jam Aulona Minga. Unë jam Blendi Salaj. Sot është e mërkur, data 27 shkurt, mirë se keni ardhur në program. Pa humbur kohë, zonja dhe zotëri, ndërsa bëni gati për ditët tuaja, ne po fillojmë tani t'ju tregojmë cilat janë disa nga temat kryesore që do të prekim sot në Dita Jonë. Ngjarja ndodhur para ditën e të hënës në Tiranë, ku ascensori i një pallati u shkëput dhe si pasojë pati një të dëmtuar, ngre shumë pikpyetje në lidhje me sigurinë e qytetarëve në ambientet ku jetojnë, duke vënë në rrezik jetët e tyre. Në një lidhje të drejtpërdrejtë me gazetarin Mariglen Mulla, do të shkojmë në qendrën e shërbimit zjarfikës në Tiranë për të parë nga afër se sa e vështirë është u vish në ndim qytetarëve dhe të shpëtosh jetë njerëzish. Edhe para protestave të djeshme, duket se ikja e deputetëve të opozitës nga parlamenti pas djegjes së mandateve, ka sjellë një modifikim në strategjinë e komunikimit të mazhorancës. Kreu i qeverisë mësohet se i ka porositur gjithë deputetët dhe ministrat e tij që të mos dalin në studio televizive përballë ish deputetëve të opozitës pas vendimit të tyre për të lënë mandatet. Do kemi në studio ekspertin e komunikimit Julian Zyla për ta komentuar këtë mënyrë komunikimit vendosur nga kryeministri Rama dhe acarimin e marrëdhënies, siç e kemi parë të ndodhi dhe mbrëmje. Raporti vjetor i Platformës për mbrojtjen e gazetarëve i Këshillit të Evropës për vitin 2018 jep një pasqyrë të qartë të rritjes së rrisjeve dhe problemeve që gazetarët hasin sot në Europë. Kjo platformë që vëzhgon media që për vitin 2015 raporton 140 raste dhunimi të gazetarëve në 32 vende anëtare të Këshillit të Evropës për vitin 2018. Çfarë po ndodh me median sot dhe sa ka ndryshuar profesioni i gazetarit? Do të kemi në studio Koloreto Cukallin, kryetari i Këshillit të Medias, për të diskutuar këtë temë. Në fakt edhe ne bashkë me ju duam ta diskutojmë këtë temë për ditën e sotme, sepse është diçka e cila është shumë e rëndësishme. Është fakti që media ndikon jashtëzakonisht në demokracinë tonë, në mënyrën se si organizojmë shoqërinë dhe gjithçka tjetër që ka të bëjë me të përbashkëtë. Natyrisht na prek edhe neve, padyshim, dhe duam të dimë opinionin tuaj. A i besoni media sot? Është pikërisht kjo pyetje që ne kemi hedhur në faqen në Facebook të televizionit tonë dhe kemi dëshirë të dimë opinionin tuaj. Ndërkohë ju na keni shkruar sepse pyetja është hedhur gjatë darkës së dieshme, kështu që kanë ardhur komente, do të kemi mundësi t'i lexojmë dhe t'i komentojmë sepse ka le të themi mendime interesante që duhen marrë në konsiderat. Mund ta gjeni në Facebook, ai besoni media sot dhe çfarë do lloj komenti tjetër që ju mund të keni edhe çfarë mendoni se është e rëndësishme lidhur me mediat, na e shkruani. Sot do të flasim për këto. Pra, kemi dy njerëz që merren thellësisht pikërisht me këtë problem dhe se si kjo lidhet me politikën gjithashtu. Mirë, le të lidhemi tani me një person, me një gazetar, në fakt që cilit ne i besojmë, meqense jemi këtu tek media. Është Erioni, i cilit i them mirëmëngjes. Erion, përshëndetje. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blend. Atëherë linja për ty. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Seanca plenare e lajmëruar vetëm mëngjesin e dieshëm se do të mbajë në orën 17 mobilizoi opozitën të thërriste një protestë përpara parlamentit. Të shumtë ishin personat që u përballën me kordonin e policisë, protestës së të cilëve u bashkuan edhe shumë eksponentë të Partisë Demokratike dhe aleatëve. Në thirrje të Rama Ik dhe E duam Shqipërinë si e gjithë Evropa, protestuesit tentuan të kalonin në rrethimin e policisë dhe të hynin në ambientet e parlamentit ku po mbahej seanca vetëm me deputetët e mazhorancës. Policia ju kundërpërgjigj me gaz lotësjellës, por kjo nuk i mbrapsi dot mbështetësit e kauzës së opozitës, të cilët riktheheshin sapo largohej tymi. Seanca mbaroi rreth orës 20, moment në të cilin u larguan edhe protestuesit. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, mendon se pavarësisht qëndrimeve të ndryshme, qeveria dhe opozita duhet të ndërmarrin diskutime për zgjidhjen e ngërçit politik. Për herë të parë nga diplomati evropian u artikulua se palët politike po tentojnë të nisin diskutime, një deklaratë kjo që vjen në kushtet kur publikisht palët politike kanë ashpërsuar retorikën. Është koha për ta që të gjejnë vendin ku do të bëhet ky diskutim, tha Soreka, i cili bëri edhe një thirrje që protestat e opozitës të jenë paqësore dhe të mos ketë dhunë, pasi kjo nuk është në të mirë të Shqipërisë dhe reputacionit të saj jashtë vendit. Komisioni për punët e jashtme në Parlamentin e Kosovës miratoi projektligjin për detyrat dhe përgjegjësitë e delegacionit shtetëror të dialogut me Serbinë, por nuk kaloi për votim platformën për dialog. Kryetaria e Komisionit për punë të jashtme Vjosa Osmani u shpreh se platforma e ofruar është një dokument që nuk e mbron territorin e Kosovës dhe rrjedhimisht nuk mbron pavarësinë dhe shtetësinë e saj.
Dalemi së fundmi në lajmet nga bota. Theresa May nuk e do shtyrjen e Brexit e megjithatë përballë kërcënimit për revolt nga ana e ministrave që mbështesin qëndrimin në Union bën një hap prapa. Shefja e ekzekutivit britanik u tha dje ligjvënësve se do mundsoj atyre një votim për shtyrjen e datës zyrtare të shkëputjes nga Brukseli, nëse ata do të refuzojnë ujdinë e saj muajin e ardhshëm. Gjithsesi May e bëri edhe një herë të qartë se nuk e do shtyrjen e Brexit, pasi kjo gjë do të nënkuptonte që Britania të merrte pjesë në zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Lideri i opozitës Jeremy Corbyn nga ana tjetër e akuzoi kryeministren se po përpiqej ta bënte edhe më të rrëmujshëm procesin e Brexit. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit Erion për informacionet që na dhe, natyrisht do të kemi mundësi të informohemi sërish së bashku. Tani është momenti për të mësuar dhe për të marrë tjera informacione. Do të lidhemi me tani, kemi edhe të rejat më të fundit nga sporti pas pak me Kristin. Ndërkohë ngelemi paksa tek kushtet e motit. Të themi ndjesit tona? Po, le të themi ndjesit tona si amator të kësaj pune, para profesionistëve. Jo. Por është ndjesi bukur, ishte ndjesi bukur, duket sikur temperaturat apo vinë edhe po ngrohen, le të themi kështu, sepse nuk është aq ftohtë në mëngjes, apo jo Tanja, kemi gabim? Jo, ndjesi toja edhe sot nuk gabon, mirëmëngjes. Juve mirëmëngjes shikuesit e Adesiene. Në fakt mëngjesi do të jetë akoma më i bukur nesër. Do të jetë shumë më këndshëm. Më ngrohtë me sa duket. Po, patjetër, edhe mëngjesit e mëdite, megjithatë sot më në detaje, moti do të mbetet me kthjellimin e urtësirë perëndimore gjatë gjithë ditës, ndërkohë në zonat malore që në mëngjes, por kryesisht deri në orët e mesditës, që është dhe më e dukshme, do të ketë vranësira të shpeshta, duke rrezikuar vetëm ekstremin verior nga rreshtet e izoluara dobore, ndërkohë sërish në mbrëmje dhe në orët e natës do të ketë dominim të motit të kthjellë në të gjithë territorin, dominimi i motit të kthjellë vjen edhe gjatë gjithë ditës së njëjtë. Për sa i përket temperaturave, ato janë rritur me 2-3 gradë dhe mëngjesin e sotëm, rritja do të vijojë edhe në orët e mesditës. Sot është shënuar -4, -5 në ekstremin veri lindor, -3 dhe -4 në juglinje, ndërkohë gjatë orëve të mëngjesit në zonat e ulta dhe bregdetare është shënuar nga 1 deri në 5 gradë Celsius sot në mëngjes, ndërsa mesdita sot pritet të ngjitet mbi 18 gradë Celsius. Ky është informacioni deri në këtë moment. Faleminderit Tanja. Shumë mirë. Okej. Ne pyes Tajnë hyrjen tjetër nëse Pramera është afër, se ka filluar që të ndihet. Unë them që po, nuk e di, e kemi këtë ndjesi gjithsesi. Është momenti pak për të parë dhe trafikun, natyrisht për të mësuar diçka më shumë, është ora për qenë eksakt 7:07 minuta, kështu që të shikojmë se si është trafiku në Tiranë. Kjo është harta e kryeqytetit në këtë moment, tregon disa prej kryqëzimeve kryesore aty, ku ka disa ngandalësime, sidomos atje ku ka semafor, këta janë njerëzit që presin, cilët ne i dallojmë përmes GPS-ve të vet, por kemi për shembull mund të shikosh që më erta tani shfaqet tek spitali Nën Tereza, pra qendra spitalore universitare Nën Tereza, atje ku ajo bashkohet me Unazën, po të vështirë edhe zbritja atje pra drejt rrugës Dibrës është më e ngadalt për shkak se me sa duket është edhe tregu industrial aty që i bën gjërat pak të ngadalta. Gjithashtu tek 21 dhjetori mund të shikoni se ka ngadalësim edhe në atë zonë të qytetit, edhe në disa zona të Unazës, megjithatë, po të vështirë me të hapur semaforët, pastaj ka një shpejtim të trafikut që mund ta shohim në të gjelbërt. Kjo është situata tani, nuk mund të raportojmë për një ngadalësim tepër serioz, është ende qetë në kryeqytet. Nëse nuk keni dalë akoma, ky është momenti për të fluturuar. Po, pse jo? Me thonjza, sigurisht. Më mirë të dalësh pak më herët, duke qenë se edhe rrugët janë ende të lira, edhe për të vajtur, le të themi, në orën e dur, në momentin e dur në punën që ju doni të shkoni. Po ne nisemi, e ke parasysh. Ne nisemi. Kishte shumë trafik, është gjithmonë Po, është vërtet. Ose unë mendoj që ndoshta një nga mesazhet më të dërguara në Shqipëri është jam rrugës. Po, ka trafik, e vërtet. Por në këtë orë nuk qëndron ky justifikim gjithsesi me sa pam. Dakor. Lidhemi sërish me sutën e lajmeve. Kemi atje Kristin për të marrë informacionet e para të ditës që vinë nga fusha e sportit. Kris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Aulona. Linja për ty. Është mesjavë dhe në kampionatet evropiane janë luajtur ndeshjet e kupës. Lazio dhe Milan kanë bërë paqe në aktin e parë gjysmëfinal të kupës së Italisë të luajtur në Olimpico. 90 minutat e para të këtij dueli u mbyllën me rrjeta të prekura, ndërkohë që rastet më të mira për të shënuar i takuan lacialëve. Takimi i kthimit në Milano do të luhet pas 2 muajsh, më 24 prill, aty ku do të mësohet edhe emri i skuadrës së parë finaliste. Sot luhet gjysmëfinala tjetër, ajo mes Fiorentinës dhe Atalantës.
Po sot do të luhet dhe akti i dytë i El Clasicos Real Barcelona. Gjigantët spanjoll përplasen sërish dhe bëhet fjalë për kupën e mbretit. Atje ku 90 minutat e para u mbyllën në barazim 1-1. Në duelin e parë vendosën golat e Lucas në minutën e 6 dhe Malcolm në pjesën e dytë. Skuadrat vinë me moral të lartë pas fitoreve në kampionat. Sa i përket takimit të sotëm, gjithçka është e hapur me Real që ka një avantazh të lehtë për shkak të golit jashtëfushë. Në Santiago Bernabeu pritet spektakël dhe gola sikurse kjo sfidë ka dhuruar gjithmonë. Ndërkohë Premier Liga angleze ka luajtur dje javën e saj të 28, atje ku nuk munguan golat. Everton tashmë larg një vendi në Kupën e Evropës mundi 3-0 skuadrën e Cardiff. Leicester City, pasi kishte grumbulluar vetëm një pikë në 7 ndeshjet e fundit, arriti të gjejë fitoren ndaj Brighton në shifra 2-1 me golat e Gray dhe sulmuesit Jimmy Vardy. Në takimet e tjera surprizon Huddersfield, vendi i fundit i tabelës që pas 13 humbjesh dhe një barazimi arriti të marrë 3 pikë ndaj një kundërshtari si Wolves. Takimi tjetër i luajtur në brëm, ai mes Newcastle dhe Burnley përfundoi me fitoren 2-0 të bardhëzimve, ashtu quajtur qymërgjinjt. Këto ishin zhvillimet shkurt sa i përket kësaj hapësire të parë sportive. Shumë faleminderit Kris për gjithë informacionin që vjen nga sporti, po shkoja Olona, janë vetëm 11 minuta dhe sa shumë informacion është përcjell deri tani në Dita Jonë. Dhe po mendoja se ajo çfarë ka munguar është edhe se çfarë ka ndodhur në datën 27 shkurt ndër vite. Po, ja, po e kënaqem edhe këtë kuriozitet tëndi, natyrisht është Etelina e cila me zërin e saj na sjell kalendarin e ditës pra çfarë ndodh kjo datë në histori, çfarë ka ndodhur pra në këtë datë në histori, duke kujtuar jo vetëm ngjarjet më të rëndësishme, por edhe personazhet më të rëndësishëm të cilët kanë lindur në këtë datë, data 27 shkurt. Çfarë ka ndodhur? Mësojeni. Plus që zëri i Etelinës ka mësuar ka veti kuruese. Vërtet? Po ashtu them. Prandaj ti sa herë që dëgjon kalendarin kur i kthemi në studio. Rigjenerohesh, kështu që. Okej, ta dëgjoj. Dëgjoj me vëmendje. 1844, Republika Dominikane shpalli pavarësinë nga Haiti. 1897, u botua në Stamboll alfabetarja e gjuhës shqipe, e përgatitur nga Sami Frashëri, Vaso Pasha dhe Koto Hoxhi, e cila çeli një epokë të re në fushën e teksteve shkollore. 1900, u themelua Futboll Klub Bayern München në Munich të Gjermanisë. 1922, në SBA, gjykata e lartë mbështet një zëri amendamentin e 19 për të drejtën e grave për të votuar. 1964, qeveria e Italisë kërkon ndihmë për të parandaluar rënien e kullës së Pizës, e cila po bëhej gjithnjë me Pierrët, një grup pune shumë kombësh i përbërë nga inxhinier, matematicien dhe historian, u mblodhën në ishujt Azore për të diskutuar metodat e stabilizimit të kullës. Në vitin 1987, kulla e Pizës u shpall nga UNESCO si pjesë e trashëgimisë së kulturës botërore. 1996, Satoshi Tajiri krijoi serialin animuar Pokémon. 1974, revista People u publikua për herë të parë. 2008, Zvicra dhe Austria e njohën Kosovën si shtet të pavarur. 2010, një dridhje toke me magnitudë 8.8 shkallë godet Kilin. 521 persona humbën jetën dhe 51 të tjerë u shpallën të humbur. 1928, lindi Ariel Sharon, kryeministri i 11 i Izraelit. Ai do të mbahet mend për luftën e zhvilluar kundër Palestinës, por edhe për vendimin e tij shokues për t'u tërhequr nga rripi i Gazas. 1932, lindi në Angli Elizabeth Taylor, ikonë e kinematografisë botërore. Taylor, e cilësuar si aktoria me sytë violete e Hollywoodit, ka fituar 3 çmime Oscar, si dhe një çmim të veçantë për punën e saj si humanitare. Kthyer edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin e A2 CNN, zonë zotrinj, ju mirëpresim. Është koha tani për të parë disa prej titujve kryesor në mediat online, disa prej organeve kryesore të shtypit dhe medias në Shqipëri, duke nisur me faqen e televizionit ton. Kjo është nga a2cnn.com.
Po, jemi pikërisht në faqen a2cnn.com, ku naturisht vendin kryesor e zë edhe zhvillimet e djeshme politike, Basha mosbindje civile nga jugu në veri. Basha nuk e njohim as policin, mosbindje civile pra nga jugu në veri, ka deklaruar mbrëm pikërisht kreu i opozitës. Reagon OSBE, dhuna s'është përgjigja për problemet e Shqipërisë. Basha Ramës me këto akte i shpallë luftë qytetarëve. Balla, protestuesit dhunë ndaj policisë shishe me benzin nga selia e Partisë Demokratike. Ndërkohë nëse ecim më poshtë, do të shikojmë që tek i ftuari Indri Gjafusa Gronduka është shprehur revolta nuk do të ndalet lehtë. E jam blidhuni këtu, Basha thirrje qytetarëve me këngë, pra përsa takon protestës së djeshme, Rama, opozita nuk dëmton qeverinë, por popullin mos i shkonin mbrapa. Gjithashtu mund të lexoni nga politika, eksperti i CDU, opozita dhe qeveria të përballen në parlament, nga Kosova, dialogu me Serbinë, kritikohet ashpër platforma e Prishtinës, dhe nga bota, kriza e Brexit, May mund të votohet për shtyrje të afatit. Pra këto janë titujt kryesor, ngjarjet kryesore, natyrisht të pasuruar edhe me video, duke marrë shkase dhe nga mjaft kronika interesante që janë edicionet e lajmeve në A2CNN. Mirë, ecim më tej me një tjetër të përditshme për të parë titujt kryesor të saj. Kjo është Gazeta Shqiptare që do të shohim në këto momente zonja e Zotrinj, edhe Spiro Pali flet për një forcë të re. Do të lind një opozit tjetër, është njëri ndër titujt që Gazeta Shqiptare ka sot mëngjes. Gjithashtu, shihni se si trembet Monika Kryemadhi nga gazi Locellës, është një video që është ngarkuar në faqen e Gazetës Shqiptare sot mëngjes. Protestuesit tentojnë të hyjnë brenda në parlament. FNSH i shpërndan me gaz Locellës, është një titull, pra shumë nga titujt e Gazetës Shqiptare sot mëngjes janë titujt e vendosur kombas kohë pra në ndjekje të protestës së tensionuar para parlamentit. Kryemadhi, deputetët 4 orë të ngujuar zdin si të dalin nga parlamenti, ndërkohë në fakt në parlament po merreshin vendime të rëndësishme të cilat u votuan në fund të asaj seance fotot, momenti kur protestuesit sulmojnë Blendi Klosin, ja si e shpëtoi garda, dhe gjithashtu Rama nga Lushnja, i vetmi me mend në kokë doli Myslim Murrizi, është kryeministri pra që i referohet atij deputetit Partisë Demokratike i cili ka deklaruar se refuzon që ta dorëzojë apo djeg mandatin e tij. Mirë, ecim më tej me një tjetër të përditshme, jemi tek Panorama. Tubimi i opozitës Balla paralajmëron arrestime. Policia ka identifikuar protestuesit të dënuar për trafik. Gjithashtu mund të lexoni të shtëna me armë zjarri në Bathore, vetplagoset emigranti. Deputeti i PD-s i përgjigjet OSBE jeni shndruar në zyrë propagande të rilindjes. Ambasadorit i të roqi veshin dhe më tej mund të lexoni nëse klikoni për të lexuar me sa duket po deputeti i PD-s Flamur Noka. Gjithashtu Kryemadhi u mblodhën 10.000 veta për 2 orë. Negociatat nuk hapen me këtë qeveri. Pra kjo që ka deklaruar kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, e ftuar në programet e Ora News. Ndërkohë, aksidentoi për vdekje babebi, apeli liron drejtorin e Usjellësit, ecim më tej ka marrë marrëdhënie të dyshimta me rusët, Taulant Balla flet për kreun e PD-s dhe protestën, u mbushën bidonat me benzinë. Dhe natyrisht dhe lajme të tjera që i takojnë pikërisht para protestës, edhe këtu me sa duket fokusin kryesor e ka ajo pra çka ndodhi dje përpara parlamentit. Okej, ecim më tej me një tjetër të përditshme për të parë të tjerë titull kryesor. Shumë tani edhe nga reporter.al, se çfarë është sot mëngjes, pra në fillim fare është titulli kryesor ai i protestës së mbrëmshme të organizuar si thua me shpejtësi nga opozita kur ata morën vesh se do të kishte një seancë parlamentare të pa njoftuar më parë. Protestuesit e opozitës përplasen me policinë në titulli tek reporter.al. Policia u përgjigj një përpjekje të një grupi protestuesish për të hyrë në oborrin e Kuvendit të Shqipërisë duke hedhur gaz Locellës, ndërsa protestuesit u përgjigjen duke hedhur gur në protestën e ditës së mërkurë, ndërkohë që deputetët e mazhorancës ishin pra brenda në seancë plenare. Gjithashtu 6 të dyshuar për drogë i shpëtojnë rrjetës së Metropolis, është njëri ndër lajmet që mund të lexoni tek reporter.al sot mëngjes. Komisioneri publik kërkon shkarkimin nga detyrat të prokurores Antoneta Sevdari. Gjithashtu skeda e pasurisë së deklaruar Petrit Çeno, kryetari i pezulluar i apelit të Durrësit, dhe nga rajoni mund të shohim një ny debati, letër çdo djali e burri në Shqipëri. Kjo ka të bëjë me dhunën ndaj grave, pra që është një fenomen i vajtueshëm. Shkojmë më tej. Ecim më tej, shikojmë se po jemi tek Mapo. Pra edhe këtu natyrisht politika zë vendin kryesor, Kryemadhi për 2 orë erdhën 10.000 protestues. Gjithashtu Noka për ambasadorin. Kishte dhe komunist vazhdon ta seriozoj. Okej, në rregull. Pra Noka i përgjigjet ambasadoris të OSBE-s, heshte për Hashashin, ndërkohë që
kemi sërish nga politika, arrestimi Balla. Dako ka punuar shkëlqyeshëm. Pra ky është një nga deklarata që ai ka dhënë në televizion, ndërkohë Paloka, deputetët i lejuam vetë të dilnin nga parlamenti. Por mund të lexoni gjithashtu, aksidentoi për vdekje babebi, gjykata liron dhe mund të informojeni më tepra për sa i takon këtij argumenti. Gjithashtu, tronditi botën e reja bën 17 aborte në 6 vjet. Pra është ky një lajm edhe një kuriozitet njëkohësisht që vjen nga bota, pra këto dhe të tjera lajme që kanë të bëjnë pra pikërisht me këtë të përditshme në faqen e saj kryesore. Eci më tej, shfletojmë ose më saktë klikojmë në një tjetër faqe online. Po? Kjo është faqja kryesore e revistës Monitor. Tani në mëngjes sigurimet, kompanitë do të paguajnë 3 milion euro dëme në janar. Është një ndër titujt që lexoni sot tek Monitor. Ligji, emrat e pronarëve të kompanive offshore në Shqipëri do të bëhen publike dhe gjithashtu Shqipëria është shteti më pak i sigurt sipas Global Finance, më pak i sigurt në rajonin ton. Shkolla e administratës pa busull, KLSH nuk u përgjigjet ndryshimeve në institucioni ndër të fundit nga vendi, gjithashtu rruga e Rinasit Balluku do të ndërhyjë në kryqëzimet e rrezikshme dhe tatimet, ja dënimet administrative për mos deklarimet në afat, pra çdo veprim ose mos veprim i një tatim paguesi apo përfaqësuesi të tatim paguesit që bie në kundërshtim me afatet do të gjobitet është njëri ndër lajmet që Monitor e sjell për ju sot në mëngjes. Mirë, ecim me shqiptarja.com, pra edhe këtu vendin kryesor e zë pikërisht protesta, flak dhe përplasje mbyllet pas 3 orësh, protesta e opozitës para kuvendit. Është një kronologji natyrisht e ngjarjeve që kanë ndodhur hap mbas hapi, pra ndërkohë brenda kuvendi miratoi dhe strukturën e re të drejtësisë, pra duhet thënë edhe kjo, pra ndërkohë që ishte protesta në parlament, pra në kuvend miratohej kjo strukturë. Dhe ecim më tej, gjithashtu mund të lexoni ekskluzive nga aktualiteti, 3 milion cigare të bllokuara, pushohet dosja, s'ka kontraband, gjithashtu protesta ndërkombëtare kundër opozitës, dënojmë nxitjen politike të dhunës, por natyrisht mund të lexoni edhe më tej të tjera lajme, pra pikërisht tek shqiptarja.com. Vazhdojmë më tej, të shikojmë se cila nga gazetat e ka radhën, po, jemi tek koha.net. Në rregull, tani 2 versionet e liderëve për brezin e kufirit me Serbinë është titulli kryesor që shohim sot mëngjes tek koha.net, pra bëhet fjalë pikërisht për mundësinë e një marrëveshje me Serbinë dhe qëndrimet që Thaçi ka ndryshe nga kryeministri i Kosovës. Telekomi drejt një kompanie të lidhur me njerëzit e Haradinajt është një tjetër titull tek koha.net sot mëngjes. Gjithashtu Ministria e Punëve të Jashtme po monitoron gjendjen e 2 të mbijetuarve të aksidentit në Hungari. Kompania Kelkos nuk i kishte përmbushur kriteret për ndërtimet e hidrocentraleve në Pej, është një lajm. Bajrami, duhet jemi gati ta pranojmë se dialogu mund përfundoj pa njohje nga Serbia, ndërsa Hoti fton AAK-n ta votojë rezolutën për mbrojtjen e integritetit territorial të Kosovës. Është njëri ndër titujt e fundit që lexuam tek koha.net tani në mëngjes. Po, besoj se tani jemi tek shtypi ndërkombëtar, jemi tek CNN. Po, lexojmë Cohen, Trump është një gënjeshtar dhe ka bërë komente raciste. Është titulli kryesor që është në CNN.com në këto momente. Gjithashtu ata janë duke ndjekur edhe summitin midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Koreas së Veriut që është duke ndodhur live tani në Hanoi, madje janë duke ftuar edhe lexuesit e CNN.com që të hyjnë, si thua, virtualisht në hotelin ku qëndron lideri i Koreas së Veriut Kim Jong-un. Gjithashtu shohim se India nuk do që të ketë përshkallëzime të mëtejshme të situatës me Pakistanin për sa i përket Kashmirit dhe Australia do që të bëhet njëri ndër furnizuesit e mëdhenj me armë dhe ja se çfarë mund të ndihmoj, shkruan CNN sot mëngjes duke treguar edhe njëri ndër përparësitë teknologjike që Australia zotron. Këto janë disa prej titujve kryesor tek CNN.com. Ne tani do t'ju çojmë tek disa prej imazheve më interesante që fotoreporter nga gjithë bota sjellin për ju. Është kënaqësi t'ju afrojmë sot mëngjes.
Ja ku jemi sërish në studio, jemi drejt për drejt në Dita Jonë A2 CNN. Tani është momenti për të patur një lidhje direkte, siç bëjmë shpesh në programin ton, natyrisht përqendruar paksa edhe në aktualitetin e ditës, por edhe për trajtuar edhe tema që besoj do të kenë edhe interesin tuaj. Duam të lidhemi tani me Mariglen Mullën, e kemi në linjë të drejt për drejt, ai në fakt është në qendrën e shërbimit të zjarfikës, do të trajtojmë një temë interesante, por përpara se të kalojmë te kjo temë që ne kishim programuar në fakt në skalet, besoj se është me interesin me Mariglen të prekim paksa edhe protestën e djeshme pra për gjithçka që ndodhi atje, duke qenë se pati probleme, pati le të themi acarim të situatës, besoj që edhe masat e sigurisë shkëmbim dhune, po themi ishin të pranishme. Kishte hedhje gurës, kishte gaz lotësiellës gjithashtu. Mariglen, në radh parë mirëmëngjes. Kështu që do donim nëse mund të na jepje një raportim të shpejtë për atë çka ndodhi mbrëm, nëse edhe koha ta lejon, përpara se të kalojmë tek tema që kishim planifikuar së bashku. Te për shkurt Aulona Blendi, nuk mund të lihet sigurisht pa përmendur ajo çka ndodhi ditën e djeshme, protesta e radhës së opozitës. Ajo çka spikati mbrëmjen e djeshme ishte gazi me shumicë lotësiellës. Kësaj radhe pra gjithë protestuesit e Partisë Demokratike, por edhe kalimtarët e rastit janë ankuar pranë institucioneve përkatëse për cilësinë, ta themi kështu, të gazit lotësiellës. Ata janë shprehur se bëhet fjalë për një lëndë të kësaj radhe elmuese, por Garda e Republikës dhe Policia Avion të insistoi që bëhet fjalë për të njëjtin gaz lotësiellës i cili u përdor dhe në protestat e mëparshme, ndonë se kësaj radhe ka patur një sasi më të madhe. Ndërkaq në lidhje me dhunën, ajo konsistonte thjesht tek përplasja në mes kordonëve të policisë dhe protestuesve, nuk pati kësaj radhe asnjë të lënduar dhe jo më të plagosur, përveç rasteve të shtrimit në spital, pra të dërgimit të protestuesve në spital, pasi ata morën disa mjekime, ata u rikthyen sërish. Kështu që ky ishte edhe një farë testi Aulona Blendi për protestën e radhës, pra një farë prove generale kjo e Partisë Demokratike e opozitës në përgjithësi, se deri ku mund ta përshkallëzojë ajo dhunën ndaj institucioneve, të themi kështu, pasi ajo nuk e njeh më këtë parlament. Dhe më konkretisht, përqendrohemi të rrim ende te kjo temë. Mes forcave shtetërore, institucioneve shtetërore që organizojnë pra mbarvajtjen e protestës, përveç policisë shtetit, Gardës së Republikës, të cilat kanë një rol kyçparsor, ne kemi parë edhe në lidhjet e mëparshme mbërritjen e një zjarfikseje tek protesta që ndodhi te parlamenti radhën e kaluar. Po. Kemi qenë në lidhje të drejt për drejt bashku, kemi parë pikërisht zjarfiksen që afrohej përpara parlamentit. Po. Që afrohej. Dhe për të dhënë një shpjegim më të saktë pra se cili është roli i zjarfikses në organizimin e këtyre protestave, këtu pranë kam zotin Shkëlqim Goxhaj, komandanti pra shefin e shërbimit zjarfikës të Tiranës, dhe do ta pyes më konkretisht rreth rolit të këtij shërbimi. Atëherë zoti Goxhaj, mirëmëngjes. Mund na thoni shkurtimisht cili është roli i zjarfikses në këto protesta? Ju thatë pak më parë që ditën e protestës pat një automjet afër parlamentit, por ne faktikisht jemi shumë të organizuar për raste të tilla. Ne jemi të organizuar sepse shërbimi i zjarfikës është shërbim që kujdeset për pronën dhe për jetën e qytetarit, dhe në raste të tilla dihet që duke pas organizime numër të madh njerëzish, ku kemi parë që ka pas edhe incidente ndryshme, ne hartojmë një plan masash dhe të gjithë veprimet tona janë në bashkëpunim me Gardën e Republikës dhe me Policinë e Shtetit. Ne paraprakisht në planin tot masave kujdesemi që të gjithë sistemet e mbrojtjes kundra zjarrit në objektet e rëndësisë veçantë jenë funksionale. Veç kësaj ne afrojmë pajisjet tona, mjetet tona, gjithashtu edhe forca. Sa herë që ka pas protesta në qytetin e Tiranës, ne kemi qenë me forca të shumta në objektet e rëndësisë veçantë, siç janë Kryeministria, Parlamenti, Bashkia e Tiranës, gjithashtu kemi qenë edhe me automjete jashtë stacioneve tona zjarfikës, pra kemi qenë afër qendrës së qytetit. Pra zoti Goxhaj, zjarfikse atje tek Parlamenti ose Kryeministria qëndron vetëm në rast nëse ka një përshkallëzim të situatës, pra themi Parlamenti merr flak dhe ju ndryheni për ta shuar, apo ka dhe ndonjë funksion tjetër? Zjarfiksja është vetëm
është vetëm për rastet kur kemi shfaqje zjarri. Për shembull ditën e dieshme në momentin që dishin goma dhe mbeturina të ndryshme para parlamentit për zjarfiksen ishte pamundur që të ndërhyten, ndërsa nëse aty do të kishin zjarr në ndonjë automjet të parkuar në parlament ose në godinë e parlamentit ose zjarr me përmasa të nda, patjetër që zjarrfiksja do të afrohesh. Nuk mund të afrohet zjarrfiksja për incidentet vogla që mund të eliminohen edhe me fikse dore. Blendi Aulona, një pyetje nga studio në lidhje me këtë temë. Me këtë temë ndoshta për ta pyetur zotin Goxhaj, janë në plan disa protesta tani më të paralajmëruara nga opozita. Pritet edhe nesër një tjetër protestë, të paktën kështu është lënë. Pritet datën 16 një tjetër protestë e madhe, pra në 16 mars. Vërtet janë ata të gatshëm për të parë dhe për të qëndruar pra natyrisht dhe për të ruajtur rendin, duke patur parasysh edhe këto zhvillime që her pas here kanë protestat e opozitës. Unë jam kurioze ta bashkojmë që t'i bëjmë të dyja pyetjet së bashku për lehtësi. Me kë organizohet shërbimi i zjarfikës? Pra kush e orienton gjithë planin e masave që merren karshi një proteste? Do thënë marrin ata urdhër nga ministri i Brendshëm, janë ata si bashkëpunojnë, pra cila është struktura? Okej. Në dijenin time është një shërbim në varësi të Bashkisë së Tiranës, por do ta pyes zotin Goxhaj më konkretisht. Atëherë zoti Goxhaj, duke qenë se opozita ka paralajmëruar tashmë një val protestash, të paktën sa herë që të mblidhet parlamenti, por edhe në datën 16 mars, pra protesta e madhe. Cili është bashkëndimi i shërbimit tuaj? Ju nga cilët institucione merrni urdhra, pra kush ju organizon dhe sa efikas dhe si do të jeni ju të pozicionuar në këto proteste? Ne sa përvarësin jemi drejtori e Bashkisë Tiranës. Gjithashtu kemi edhe drejtorinë e përgjithshme në Ministrinë e Brendshme. Pra jemi institucion që varemi nga dy institucione, është Bashkia e Tiranës, gjithashtu edhe Ministria e Brendshme. Jemi strukturë ushtarake. Dhe detyra jonë është që mos të dëmtohet prona dhe jeta e qytetarit. Patjetër që ne do jemi për herë në terren sa herë që të ketë protesta, sepse dihet që protestat ka raste që edhe përshkallëzohen. Po të shikoni ditën e dieshme, afro Hotel Rognerit ka qenë një automjet i përfshirë në flak, që shumë media e kanë kapur, dhe ne kemi qenë afër automjetit pothuajse në më pak se 1 minutë për arsye sepse ne ishim në terren. Kështu që sa herë që të ketë protesta në qytetin e Tiranës, ne do jemi në terren dhe do mundohemi që mos të lejojmë dëmtimin e pronës të qytetarit, të institucioneve publike, gjithashtu edhe të jetës qytetarit në raste të ndryshme, sepse shërbimi i zjarrfiks është shërbim që mbulon, ka emrin shërbimi i zjarrfikës, po mbulon shumë shërbime, të cilat ju i dini, ne kemi shfaqur her pas here dhe ne do realizojmë detyrat tona dhe besoj që do t'i arrijmë. Mirë. Mariglen, do donim në fakt, do donim ta mbyllim këtu këtë temë për sa takon protestës dhe të kthehemi pak tek ajo çka kemi menduar dhe arsyen pse edhe ti gjendesh atje përtej faktit të protestës. Pra, le të ngelemi pak sa tek ngjarja e ndodhur ditën e hënë në një nga pallatet në kryeqytet, ku pati le të themi një shëmbje të ashensorit ku u lëndua një person sa të vështirë dhe natyrisht besoj që këtu ka të bëjë shumë edhe puna e zjarrfiksëve, të cilët duhet të jenë gjithmonë në raste të tilla, në incidente të tilla. Si e shikojnë ata? Dhe janë gjithmonë, është e vërtet. Kjo është për të theksuar, padyshim. Po, dhe për sa i përket ashensorëve, se duhet të imagjinojmë shumë qytetarë që udhtojnë me ashensor, u jepin apo zbresin me ashensor, mund ta gjejnë veten shumë të interesuar në këtë histori. Kjo do të ishte pjesë e pyetjes, Marglen. Kush i certifikon ashensorët? Pra kush kujdeset që të jenë certifikuar dhe të mirë mbajtur në kohë, që do të jenë të sigurt për ata që i përdorin? Po. Atëherë Blendi, një kronologji tepër të shkurtër rreth asaj çfarë ka ndodhur që edhe shikuesit jetë më i qartë, një vajzë 24 vjeçare e cila punonte në një furrë buke në rrugën Don Bosco, u gjend në një moment të papritur pasi ajo po zbritet në katin -1 të ashensorit që kishte biznesi i saj. Vajza u plagos, ndërkohë që ditën e nesme policia e Tiranës arrestoi teknikun e këtij ashensori me akuzën e shkeljes së sigurisë në punë, për shkak se ai kishte lëshuar një certifikat sigurie disa muaj më parë, ndërkohë që ashensori nuk ishte funksionar. Por shërbimi i zjarrfikës e has tepër shpesh këtë problematikë, sidomos bllokimin e njerëzve nëpër ashensore, sidomos në lagjet e reja të Tiranës që janë krijuar Unaza e Madhe dhe zona e Stirit, Fresku e tjerë, ku shërbimi i zjarrfikës pothuajse në disa raste ka të pamundur që të ndryhy. Atëherë zoti Goxhaj, si qëndron kjo problematikë, si ndodhen ju përballë këtij fakti? Rastet të bllokimit të ashensorëve janë të shpeshta.
dhe shërbimi zjarfikës, sepse ne kemi veç stacionit qendër, kemi edhe 5 stacione tjera që janë të shtrirë në territorin e Bashkisë Tiranës. Të gjithë këto stacione janë të pajisura me mjete speciale për hapjen e ashensorëve. Por unë do të thosha që pavarësisht që shërbimi zjarfikës do i përgjigjet çdo thirrje të qytetarëve, për këto ashensorë duhet të tregojnë një kujdes të veçantë kompanitë që i mirëmbajnë ashensorët. Gjithashtu, këto kompani duhet të kenë siguri gjatë 24 orëve. Për shembull, kur ndodh në një zonë caktuar dhe mbulohet nga një kompani e caktuar, patjetër qytetarët duhet të jenë të informuar, administratori duhet të jetë i informuar që të lajmërojë këto mirëmbajtësit që të hapin ashensorët. Kjo për arsye se shërbimi zjarfikës në rastet kur ashensori nuk hapet me çelësat që duhet hapet lehtësisht, atëherë përdor forcë dhe përdorimi i forcës bën të mundur edhe dëmtimin e ashensorëve. Por që shërbimi zjarfikës sa që ka pas telefonata dhe për këtë u bë thirrje qytetarëve që pavarësisht se si u përgjigjen kompanit, numri 128 i shërbimit zjarfikës është 24 orë në punë dhe patjetër që duhet të drejtohen në numrin e shërbimit zjarfikës që mos na rrezikohet jeta e qytetarëve. Rasti tillë ka qenë edhe rastit e Don Bosco, ku edhe nga ana juaj edhe nga mediat tjera ne kemi pas telefonata me njerëz sa ka ndodhur ajo ngjarje, por që nga shërbimi jon nuk ka pas nevojë të ndërhyjë sepse ai ka qenë ashensor vetëm për biznesin. Kanë qenë ashensor që i shërbente vetëm dykateve për të transportuar produktet dhe mallrat që tregtojnë në atë biznes. Nuk ka qenë ashensor publik. Atëherë zoti Gozha, përveç faktit që shërbimi zjarfikës ndërhyn në rastet pasi ngjarja ka ndodhur. Një pyetje nga studio kishim pak më parë, për ta parandaluar një gjë të tillë. Për sa i përket certifikimit, pra certifikatave të sigurisë, cili është roli i zjarfikës? Është rol parësor apo në një rol tjetër? Për sa i përket ashensorëve janë kompani të tjera që certifikojnë sigurinë e ashensorëve dhe janë kompanitë e mirëmbajtjes që mirëmbajnë ashensorët. Shërbimi i zjarfikës certifikon projektin e mbrojtjes nga zjarri, investimi që është bërë për mbrojtjen nga zjarri në këto objekte. Pra janë hidrantet, janë dalë antarat që duhet jetë e hapur, janë në bodrume kur janë më shumë se një kat duhet ketë edhe sistem automatik fikës zjarrit dhe janë depozitat, pompat që në përgjithësi në objektet e reja këto janë vendosura. Pavarësisht funksionit sepse në shumë nga këto objekte për momentin nuk janë funksionale, por mendoj që me përmirësimin e administrimit të tyre objekteve dhe këto sisteme do të jenë gjithmonë funksionale dhe do të ndihmojnë në eliminimin e ngjarjeve të ndryshme në këto objekte. Margen, unë doja vetëm që jemi në fund të kohës që kemi në dispozicion, po vetëm doja që ta sqaroj edhe për publikun këtë, sepse është e rëndësishme në fakt dhe unë bëj çudi. Sepse ta zëm për makinat, ne duhet që të bëjmë kontrollin teknik çdo vit. Dhe pavarësisht se kush është mekaniku im apo mekaniku yt apo kompania ku ne e çojmë për të rregulluar makinat, ke një agjenci shtetërore e cila të certifikon që kjo makinë është e vlefshme për rrugë. Unë doja të sqaroja, a nuk ka një mbikëqyrës shtetëror pavarësisht kompanive private që kujdesen për mirëmbajtjen, që do të garantonte që ashensorët që janë mjet publik janë të përdorshëm dhe të sigurt. Vetëm për ta sqaruar pra që nuk ka kontroll shtetëror mbi sigurinë e ashensorëve. Cili është autoriteti shtetëror që mbikëqyr dhe certifikon përfundimisht cilësinë e një pallati e një ashensori të këtij pallati? Përderisa shërbimi zjarfikës nuk është e tillë, a ka ndonjë institucion shtetëror? Besoj janë të sigurisë teknike. Mendoj që është inspektoriati shtetëror teknik, por Është varësi të ministrisë? Të Ministrisë Energjetikës mendoj që certifikon sigurinë e ashensorëve, por nga informacionet që kam unë janë kompani private që i certifikojnë. Janë shumë nga këto shërbime, ne kemi qenë pjesë edhe në emisionet të tjera ku kemi qenë pranishëm edhe me inspektor të këtij inspektoriati, gjithashtu edhe të kompanive private dhe mendoj që janë kompanitë që merren me sigurinë e këtyre ashensorëve që bëjnë edhe certifikimin e këtyre. Me sa duket prandaj dhe ka edhe mjaft probleme në këtë aspekt. E kuptova? Po, e kuptova. Okej, e morëm vesh. Ka probleme. Po, Mariglen, ne që jemi në fund të kohës televizive Blendi, doja që shkurtimisht të përfitojmë nga rasti që zoti Gozha të na japi një pasurim të shkurtër edhe të funksionit të shërbimit zjarfikës derisa ndodhemi këtu, cilat janë 2-3 problematikat kryesore që ai as. Po, shkurtimisht mund ta sqarojmë këtë gjë. Jo, mund ta. Jo, Mariglen, po, vazhdo. Atëherë shkurtimisht.
Shkurtimisht 2-3 problematika që ju asni edhe në funksion të përmirësimit të punës. Për sa i përket përmirësimit të punës dhe eliminimit të rasteve dhe ngjarjeve që ndodhin në qytetin e Tiranës, dy janë porositë e mia që shpeshherë kemi thënë edhe në emisione të tjera, janë përdorimi i bombave të gazit lëngshëm që përdoret në banesë. Një rast dje në Vlorë, një rast tepër të rëndë. Po kemi, se kam ndjekur rastin e Vlorës, po kemi raste pothuajse çdo javë në Tiranë. Gazit që përdoret për ngrohje dhe për gatim. Qytetarët duhet të jenë shumë të kujdesshëm, nuk duhet i mbajnë këto bombla në ambiente të mbyllura, të bllokuara, sepse shumë shpeshherë këto kanë rrjedhje nga vetë struktura, nga vetë konstruksioni që këto kanë dhe kur në një ambient të mbyllur kemi rrjedhje gazi, atëherë qoftë edhe me ndezjen e dritave, të çelësit dritave shkaktojnë një eksplozion, një shpërthim, që është ngjarje me pasoja fatale, është ngjarje që nuk i jep kohë as shërbimit zjarfikës të veprojë për mbrojtjen e jetës qytetarit. Nëse ne kemi një zjarr normal në banesa të ndryshme, qytetarët mund të kalojnë nga një ambient në një ambient tjetër, të bëjnë thirrje në shërbimin e zjarfikës, ne afrohemi, eliminojmë vatan e zjarrit dhe nuk na dëmtohet jeta e qytetarit. Për rastin e gazit, kjo nuk t'i jep kohë. Shpërthimit gazit nuk t'i jep kohë. Gjithashtu thirrje tjetër është kasetat elektrike. Në shumë objekte në qytetin e Tiranës, në apartamente, në pallate të përmasa të mëdha me numër të madh banesa shfryrje si i quajmë, gjithashtu edhe në biznese kemi raste të djegjeve të kasetave elektrike. Kjo përsa i përket ngarkesës, sepse në periudhën e dimrit ngarkesa në rrjetë shumë e madhe, sepse qytetarët gjithë dhe pajisjet në punë dhe këto kaseta nuk i përballojnë, duke mos i përballuar shpërthejnë në flak dhe na rrezikojnë jetën e qytetarit, sidomos në pallatet shumëkatëshe kur bëhet bllokimi nga tymi i gjithë shkallës. Dakor, mirë Marilyn. Këtë shërbyer edhe ky apel Po, zot Goxha. patjetër që po ishte më se i rëndësishëm. Besoj që edhe vlen këto këshilla edhe për televizionistët që na ndjekin, sepse ka të bëjë me jetën tonë të përditshme dhe duhet jemi të kujdesshëm për të qenë edhe të sigurt, natyrisht pa haruar edhe punën e jashtëzakonshme të atyre njerëzve si ai person që ti ke në krah, që natyrisht janë vërtet për tu, mund të themi heronj vërtet, sepse janë gjithmonë në lishtën e parë. Shumë e vërtet. Mirë, ta falenderojmë zotin Shkëlqim Goxhaj, drejtorin e shërbimit të zjarfikës këtu në Bashkinë e Tiranës. Faleminderit. Edhe Marilyn për kohën atje jashtë. Mirë, i rikthehemi edhe një herë tani informacionit, lajmeve këtu në A2 CNN. Është koha kur lidhemi me redaksinë e lajmeve në anën tjetër për të marrë më të fundit. Faleminderit. Seanca plenare lajmëruar vetëm mëngjesin e dieshëm se do të mbajë në orën 17 mobilizoi opozitën të rriste një protestë përpara parlamentit. Të shumtë ishin personat që përballën me kordonin e policisë, protestës së të cilëve ju bashkuan edhe shumë eksponentë të Partisë Demokratike dhe aleatëve. Në thirrje të Rama ik dhe e duam Shqipërinë si gjithë Europa, protestuesit tentuan të kalonin rrethimin e policisë dhe të hynin në ambientet e parlamentit ku po mbahej seanca vetëm me deputetët e mazhorancës. Policia ju kundërpërgjigj me gaz rrotësjellës, por kjo nuk i zbrapsi dot mbështetësit e kauzës së opozitës, të cilët riktheheshin sapo largohej tymi. Seanca mbaroi rreth orës 20, moment në të cilin u larguan edhe protestuesit. E ndërsa opozita po përqendrohej rreth parlamentit, Edi Rama mesazhet e tij përcolli nga lushnjë duke i quajtur kundërshtarët të mbytur dhe i uroi rrugë të mbar. Opozita nuk e zgjedhim. Ju që e zgjidhni, mbidheni mendje. Edhe mos e zgjidhni më ashtu siç është. Se ndryshe dëmtoni veten. Deklarata e kryeministrit Edi Rama pak ditë më parë se Kosova është pjesë e Shqipërisë nuk e kalon indiferente Moskën zyrtare. Ministria e jashtme ruse e cilësoi këtë një retorik absolutisht të papranueshme. Kryeministri shqiptar tha gjithashtu se bashkimi i Kosovës me Shqipërinë nuk është një plan B, por A, tha zëdhënësja e kësaj ministrie Maria Zakharova. Ne e konsiderojmë retorikën si absolutisht të papranueshme dhe besojmë se ajo çon në shkeljen e integritetit territorial të Serbisë dhe statusit të rajonit autonom të Kosovës, vijon ajo duke kërkuar ndërhyrjen e NATO-s dhe Bashkimit Evropian për këtë deklaratë.
Sipas një raporti të Institutit Suedez për indeksin e konsumit shëndetësor në 2018, vendi ynë ndodhet i fundit mes 35 shteteve të marra në shqyrtim. Shqipëria tekson raporti ka burime shumë të kufizuara të kujdesit shëndetësor dhe vlerësohet me pikët më të ulta për respektimin e të drejtave të pacientëve, për llojin dhe aksesin e shërbimeve që ofron dhe numrin e ulët të mjekëve për banor. Shqipëria është renditur vendi i dytë në Europë për numrin e lartë të vetvrasjeve dhe aksidenteve. I vendi tregues pozitiv është mbulesa vaksinale. Skandali i abuzimeve seksuale në Kishën Katolike shkon në dyert e Selisë së Shenjtë. Kryefinancieri i Vatikanit u shpall fajtor për një sër akuzash për abuzime seksuale gjatë një procesi të fshehtë gjyqësor. Procesi u zhvillua për muajin dhjetor, por informacionet rreth tij u zbuluan vetëm tani. Kardinali australian George Pell, 77 vjeç, me shumë gjaz do të përballet me dënimin me burg pasi një juri e shpallja të fajtor për marrëdhënie seksuale me një fëmijë dhe 4 akuza të tjera që kanë të bëjnë me akte të pamoralshme në vitet 90. Reagoi Vatikani duke thënë se Papa Francesku e kishte ndaluar atë të ushtronte publikisht detyrën dhe gjithashtu të kishte kontakte me fëmijët. Kaq mbi informacionin, faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim bashkë. Mirë, faleminderit Erion për informacionet që na dhe, ndërkohë unë dua të kujtoj paksa teleshikuesit edhe për pyetjen që ne kemi hedhur në Facebook, pra a i besoni medias sot në Shqipëri, dhe ndërkohë që të kalojmë linjën tek Tanja, më lejo Blen të lexoj disa, sepse kanë ardhur vërtet komente interesante. Për shembull, Jonalda thot, nuk besoj shumë sepse duke dashur të jenë të parët në publikimin e një lajmi, vënë në punë imagjinatën dhe nuk bëjnë kërkimet e duhura rreth ngjarjes së ndodhur, duke kërkuar çfarë, ku, pse ndodhi pra gjithçka, është vetë vërtet për të ardhur keq në të tilla raste. Dhe më duket një vëzhgim jo diçka që ndodh. Që ndodh dhe ndodh vërtet. Jo gjithmonë dhe jo kudo, por ndodh. Për shembull Marilda thot, edhe jo ndonjëherë më duken jashtëzakonisht të kapura nga pushteti, nëse media do të ishte e pavarur, duhet të bënte më shumë për këtë vend. Dhe dua të lexoj një koment të fundit, e kam të freskët fare, na shkruan dikush, kam qenë dëshmitar okular në një aksident që ndodhi, isha aty dhe kur lexova në portale shkrueshe komplet tjetër gjë. Ishte vërtet zhgënjyese. Mbase ka të drejtë edhe në këtë rast, edhe kjo ndodh. Një shprehje vjetër angleze që do thotë që kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri, që mirë, sigurisht që lajmet në gazetë duken të vërteta përveç se kur ke qenë prezente. Si në atë rast, si në atje. Mirë, do të vidhemi tani me Tanja Porjan për të marrë më të fundit nga Moti. Ky është informacioni që do t'ju vlej për ditën e sotme, gjithë atyre që ndoshta do të udhtojnë në rajon dhe kontinent. Po, në fakt, pjesa më problematike e kontinentit evropian është Juglindja, se pjesa tjetër është kryesisht e kthjellët, megjithatë edhe në rajon. Sot konkretisht Malizi, Maqedonia dhe Kosova paraqiten me vranësira të shpeshta, por që do të jenë të pakta dhe të izoluara, ndërkohë pjesa tjetër e Evropës së Juglindore mbetet me kthjellime dhe me vranësira kalimtare. Më pas, zonat perëndimore, qendra dhe pelluji i Mesdheut dominojnë nga moti i kthjellët. Kjo është situata e kushteve të motit në Europë, ndërkohë temperaturat vijojnë të rriten edhe në Ballkan edhe gjatë ditës së sotme, duke bërë që rreth 90% e kontinentit të Europës të jetë në kushte shumë të favorshme termike. Masat ajrore polare janë të tërhequr në ekstremin verilandor të kontinentit. Kjo është situata në fakt për ditën e sotme për rajonin, më në detaj dhe për kontinentin evropian. Pra moti është kryesisht i kthjellët në pjesën më të madhe të kontinentit evropian për ditën e sotme. Shumë mirë, pra me sa duket jemi në një atmosferë të bukur meteorologjike, le të themi kështu, përpara se të vijë pranvera. Por ne vetëm problematikët, siç po na thot Tanja për rajonin, pra Ballkanin. Mirë, shikojmë dhe hartën e kryeqytetit në këto momente, do t'ju bëjmë një përshkrim pra të rrugëve të Tiranës dhe se sa të ngarkuara ato janë me trafike, siç mund ta shikoni për ata që e pan hartën takimin të parë me trafikun, do të vënë re se ka ndryshuar dhe ka ndryshuar për ngadalësim. Sidomos tek zona e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, pra dhe zbritja nga kinostudia është e ngadalt, në të dyja krahat dhe ngjitja gjithashtu është problematike, ka pasur disa punime në atë zonë në kohët e fundit dhe është edhe spitali i cili i ngarkon gjërat. Janë njerëz të cilët gjithashtu ka një semafor atje dhe ata që marrin një kthes martas aty ku nuk lejohet në dalje të spitalit për të bashkuar Unazës. Gjithashtu rruga e Dibrës, ndërsa zbret drejt sheshit Skënderbej dhe Pazarit të Ri, pra, është e ngarkuar. Mund të shikoni se edhe Unaza tek Ministria e Jashtme, zona e Ali Demit, bulevardi Jean d'Arc gjithashtu ka ngarkesë dhe natyrisht edhe bulevardi Dëshmorët e Kombit tek Piramida. Të ngarkuara janë edhe zonat e sipërme të Unazës, po të shikosh pjesën e stacionit trenit
dhe pastaj e gjitha ajo që zbret drejt Don Boscos. Don Bosco veçanërisht semafori i Don Boscos, pra dalja e rrugës Don Bosco për Unaz është tepër e ngarkuar dhe gjithë rruga atje deri pranë spitalit ushtarak ka ngarkesë, siç ka ngarkesë edhe rruga Dritan Hoxha për dalja e Tiranës, duke filluar nga rrethrotullimi i Zogut të Zi, 21 dhjetori, por kjo s'është lajm, dhe gjithashtu edhe rruga Teodor Keko apo Nazare. Mjaft e ngarkuar me sa po shoh, rruga. Shikosh rrethrotullimi, gjithashtu mbikalimi i ri po e quaj, ai që është ndërtuar tek fabrika e birrës, siç i referohen disa, është gjithashtu i ngarkuar dhe vajtja për në kombinat, pra e ngadalt zonja Zotrin në këto orë të mëngjesit. Qyteti është i ngarkuar, akset kryesore hyrjes dhe daljes në Tiranë, pra paraqiten më së shumti me portokalli dhe të kuqe, që do të thotë se janë duke lëvizur ngadalë makinat në këto akse. Do shkojmë tani tek redaksia e A2CNN për takuar Krist Martiron edhe një herë tjetër për të folur tani për sportin. Po, e kemi Kristin e Lin, po. Krist, sërish linja për ty. Ja tek takohemi sërish, do të shohim tani se cilat kanë qenë zhvillimet më të fundit sa i përket arenës kombëtare. Dhunimi i fotografit të klubit flamurtar nga ana e tifozëve të Partizanit do t'i kushtoj klubit të kuq 2 ndeshjet e radhës në shtëpi pa praninë e tifozëve. Kjo ka qenë masa ndëshkimore e Komisionit të Disiplinës, i cili gjithashtu ka gjobitur klubin kryeqytetas me 200.000 lekë të reja gjobë financiare. Pezullimi i tifozëve të kuq nuk përfshin derbin ndaj Tiranës. Edhe Bardhë dhe Blut janë gjobitur sërish këtë herë me 400.000 lekë të reja për sjellje të gabuar të tifozëve në ndeshjen ndaj Skënderbeut. Pas Arlinda Jetit është radha e një tjetër futbollisti kuqezi për të lënë gjurmë në kampionatet europiane të futbollit. Emanuele Ndoj, mbrojtësi i kombëtares shqiptare, ishte heroi i Brescias në Serie B me golin e tij ndaj Padovas. 22 vjeçari në fakt shmangu turpërimin teksa Brescia, kryesuesja e kampionatit, u ndal në një barazim 1-1 me vendin e fundit të renditjes. Goli Ndoj në minutën e 78 vlen një pikë për Brescian që mund të rezultojë të çmuar në luftën për titull dhe ngjitje në Serie A. Paraqitja e tij gëzon edhe trajnerin e kombëtares Cristian Panucci në prag të nisjes së eliminatoreve të Euro 2020. Shohim tani dhe një zhvillim nga arena ndërkombëtare, vendimi për të akorduar 11 metrash për prekje të topit me dorë në ndeshjen Fiorentina-Inter në dëm të zikaltërve ka rezultuar tërësisht i gabuar. Për këtë arbitri Rosario Abiso nuk do të gjykojë asnjë ndeshje për të paktën një muaj. Jo vetëm kaq, por Abiso nuk do të marrë më përsipër deri në fund të sezonit asnjë ndeshje ku përfshihet skuadra e Interit. Ky është vendimi marrë për Bilbilin italian, i cili gaboi rënd edhe pse u konsultua për minuta me radhë me sistemin VAR përpara se të merrte vendimin. Mirë, këto kanë qenë zhvillimet sportive edhe për këtë hapësirë të dytë. Ne do të shohim pas pak lajme të tjera, jo vetëm sport. Faleminderit Kris, do takohemi natyrisht sërish sapo anonçove. Mirë, jemi ndërkohë me emisionin ton, vazhdojmë, do të rishikojmë edhe një herë ngjarjet e datës së sotme, sepse ajo ka mjaft interes. Kujtojmë që gjatë emisionit jemi në pritje të ekspertit të komunikimit Julian Zyla për të diskutuar pikërisht jo vetëm për zhvillimet të fundit politike, por edhe për sa i takon këtij komunikimit të ri që kryeministri ka vendosur në lidhje me përplasjen e opozitës. Jo vetëm të Julit, gjithashtu më do të jetë Coloreto Cukalli. Po, do të jetë Coloreto Cukalli, kryetari i Këshillit të Medias, për të folur edhe me atë për media në përgjithësi, por edhe për zhvillimet më të fundit politike. Do të kemi rrjetet sociale, do të kemi gjithçka tjetër, kështu që mos u largoni, rishikoni edhe një herë ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në datën e sotme. 1844, Republika Dominikane shpalli pavarësinë nga Haiti. 1897, u botua në Stamboll alfabetarja e gjuhës shqipe, e përgatitur nga Sami Frashëri, Vaso Pasha dhe Koto Hoxhi, e cila çeli një epokë të re në fushën e teksteve shkollore. 1900, u themelua Futboll Klub Bayern München në Munich të Gjermanisë. 1922, në SBA, gjykata e lartë mbështet një zëri amendamentin e 19 për të drejtën e grave për të votuar. 1964, Qeveria e Italisë kërkon ndihmë për të parandaluar rënien e kullës së Pizës, e cila po bëhej gjithnjë me pjerrët. Një grup pune shumë kombësh, i përbërë nga inxhinier, matematicien dhe historian, u mblodhën në ishujt Azore për të diskutuar metodat e stabilizimit të kullës. Në vitin 1987, kulla e Pizës u shpall nga UNESCO si pjesë e trashëgimisë së kulturës botërore. 1996, Satoshi Tajiri krijoi serialin animuar Pokémon.
1974. Revista People u publikua për herë të parë. 2008. Zvicra dhe Austria e njohën Kosovën si shtet të pavarur. 2010. Një dridhje toke me magnitud 8.8 shkallë godet Kilin. 521 persona humbën jetën dhe 51 të tjerë u shpallën të humbur. 1928. Lindi Ariel Sharon, kryeministri i 11 i Izraelit. Ai do të mbahet mend për luftën e zhvilluar kundër Palestinës, por edhe për vendimin e tij shokues për t'u tërhequr nga rripi i Gazas. 1932. Lindi në Angli Elizabeth Taylor, ikonë e kinematografisë botërore. Taylor, e cilësuar si aktoria me sytë violete e Hollywoodit, ka fituar 3 çmime Oscar, si dhe një çmim të veçantë për punën e saj si humanitare. Kemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin e aty CNN, kësa radhe për të parë disa prej postimeve të përzgjedhura nga rrjetet sociale. Kemi këtu në studio bashkë me ne dhe Erion Dushin, e redaksis lajmeve. Mirë se ju gjej në studio. Nga pranë. Praktikisht do ndalemi te reagimet në rrjetet sociale, por duhet të kujtoj atë që ju e sollët në vëmendje që në hapje të programit, që kryeministri Rama ka kërkuar nga të gjithë eksponentët e Partisë Socialiste që të mos marrin pjesë në debate ku të pranishëm janë ish deputetët tani më të opozitës apo përfaqësues të partive që nuk ndodhen në parlament, dhe këtë gjë nuk e ka konsideruar vetëm për emisionet politike televizive, por edhe në media sociale tani më ka një blackout për sa i takon anës së Partisë Socialiste dhe mënyrës së reagimeve të tyre, qoftë për çështjet që shqetësojnë shqiptarët, qoftë edhe për protestën e dieshme që ishte më e largët. Por në portale gjithashtu mund të shkëputësh edhe citate apo pjesë të shkurtra nga eksponentë të saj, sikurse është ministri e shtetit për marrëdhënie me parlamentin Elisa Spiropali, e cila jo më larg se ditën e dieshme teksa ndodhej protesta përpara parlamentit, që sikurse e sollëm edhe në lajme në vëmendje, ishte një protestë që u lajmërua menjëherë pas njoftimit nga kreu i Kuvendit Gramoz Ruçi për një seancë që do ishte jashtë parashikimeve dhe u mblodh dje në orën 17 vetëm me anëtarët e mazhorancës. Elisa Spiropali pikërisht për këtë çështje thot ndër të tjera se opozita, ajo që sot përfaqëson opozita, është një plaçkë e cila duhet hedhur në koshin e historisë nga ana e shqiptarëve. Dhe këtu ndalet duke thënë duhet t'ju kujtoj një shprehje të Çerçistopullit, kush lufton për plaçk, plaçk është edhe vet. Por përveç se Spiropalit ka qenë edhe Monela Felaja, ajo që është ndalur tek protesta e dieshme e opozitës, duke e akuzuar kështu për atë imazhin e keq që ne i japim Shqipërisë nëpërmjet kësaj sjellje, ku ndër të tjera ajo thotë që ajo që ju shihni sot është imazhi më i errët i Shqipërisë dhe pikërisht vjen në një moment që nuk është i përshtatshëm për këtë lloj sjellje dhe për këtë lloj protestash që ndodhin në Shqipëri, ndaj ne nuk duhet të shkojmë tutje. Kuvendi, thot ajo, do të vijojë punë rregullisht, nuk kemi asnjë frikë nga huliganët që kanë lëshuar në rrugë dhe kundër policisë Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Pamjet që janë duke u transmetuar e turpërojnë Shqipërinë. Kuvendi nuk është gjau i huliganëve dhe rrugaçëve që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë lëshuar në rrugë. Mbyllet kështu postimi i kësaj përfaqësuese të Partisë Socialiste. Pra, nga Partia Socialiste, protesta e opozitës konsiderohet si kur u përket huliganëve dhe rrugaçëve të lëshuar në rrugë, sepse shikoj që Monela Felaj në një paragraf me 3 fjali ka përmendur 2 herë të fjalën huliganë të lëshuar në rrugë, pastaj përsëri huliganët të lëshuar në rrugë nga PD dhe LSI, dhe duket sikur është përsëritje e një mesazhi ose qëndrimi në këtë rast ekstrem edhe nga kjo anë, do thonim. Patjetër, por kam mes tyre, kam shpresë edhe ndonjë që s'është huligan, për shkak që mund të dalë aty. Pash një zotëri dje. Që duket si zotëri burr. Ishte. Do ecim atë. Zhvendosemi për këtë çështje të protestës, sikurse e dini fare mirë, ditët e fundit ka pasur një debat të hapur nga Partia Demokratike dhe përfaqësuesve të OSBE-s në Shqipëri, të cilët e akuzojnë atë si një prishëse të imazhit të Shqipërisë. Jo më larg se 3 ditë më parë ishte pikërisht Robert Wilbert i OSBE-s zëvendës ambasador në Shqipëri, i cili tha se dakord, ka pasur blerje dhe shitje votash në 2017, por kjo nuk ndikoi në rezultatin e zgjedhjeve. Kaq do mjaftonte që nga ana e Partisë Demokratike dhe anëtarëve të saj të kishte një luftë verbale në rrjetet sociale duke i referuar këtij fakti, por një ndër to është edhe kapja në flagrancë. Teksa plotësonte fjalë kryqin në një nga eventet
në Tiranë të zëvendës ambasadorit, ku Edmond Spaho në rrjetin social Facebook shkruan ndër të tjera që zëvendës ambasadori i OSBE-s në Shqipëri duke zgjidhur fjalë kryqe. Zgjedhjet janë vjedhur por pa ndikuar në rezultat, tha ai. Çupa është shumë e mirë, por vetëm pak me barë. Nëse mund ta kemi të plot këtë postim në ekran, do të kuptohesh ndoshta pak më mirë për të kuptuar edhe foton, sepse besoj që ka vlerë, pra ja ku jemi. Ja, bukur. Po. Dhe kjo është një meme faktikisht 5 vertikalisht, 4 shkronja, kush i blen diplomatët me paratë e drogës. Fillon me R, mbaron me A. Si për ta përkodhelur kështu dhe për ta ndryshuar emrin nga Robert në Roberta. Mirë. Okej, lëm tash është një meme dhe 4 shkronja. 4 shkronja. Normal që Mohamed Rama, Rita. Dakor, mirë. Dalëm vërtet sepse pikërisht te kjo çështje është ndalur edhe Flamur Noka, i cili shkruan ndër të tjera që askush nuk duhet habitet pse zyra e OSBE në Tiranë është kthyer në zyrë shtypi dhe propagande e Ramës dhe e rilindjes. Ishte po ky ambasador dhe zëvendësi i tij dhe po ajo zyrë që bekuan hashashizimin e Shqipërisë pasi as shihnin as dëgjonin e as dinin gjë. Ndër të tjera ai përmend këtu faktet se si u bë blerja e votës që është pranuar tani më nga OSBE-ja në një raport të hollësishëm dhënë menjëherë pas mbarimit të zgjedhjeve të 2017-s për të shkruar ndër të tjera tani mos u habisni thot pse shohim një gomë që digjet nga protestuesit dhe disa fishek zjarre. Si Rama, si shefi i paradhomës së tij Boshart, shohim një lloj me të njëjtat syze, por Boshart të jetë që thot se shefi i Rama nuk ka parë asgjë akoma për të referuar kështu që ky ambasador tani më është bler nga kryeministri, akuza këto të cilat janë qarkulluar gjerësisht ditët e fundit për sa i takon edhe deklaratave të SHN-s të patjetër. Dhe kanë dëgjuar përsëritura në studio ndryshme, të gjithë njerëzit e PD-s po mundohen ose po sulmojnë integritetin e zyrës së OSBE-s në Tiranë. Që është një institucion shumë i rëndësishëm, duhet thënë, sikur janë njerëz të këtij apo atij. Duhet kujtojmë këtu që OSBE Odiri janë institucionet që merren në vëzhgimin. Ne duhet vetëm të nënvizojmë diçka, pa ofruar asnjë fakt në të gjitha akuzat e tyre. Absolutisht asgjë konkrete përveç se po themi komunikim politik, që është okay. Është dihet ky dialog politik që bëhet në Shqipëri që tani që afrohen edhe zgjedhjet normalisht që shkon përtej limiteve. Zhvendosemi më tutje, duhet kemi një tjetër publikim në rrjetet sociale, është pikërisht Petrit Vasili, i cili jo më larg se 29 minuta më parë ka reaguar dhe ky është një postim i freskët, doja ta thoja. Kriminalët e 2 prillit 91 ngritën sërish dorën, thonë. Të njëjtët kriminalë të 2 prillit ngritën dorën më 26 shkurt 2019. Vranë me plumba në 91 dhe tentuan masakrën sërish me lëndë elmuese luftarake më 26 shkurt, duke u referuar kjo për plasjeve që pati dje ndërmjet protestuesve dhe radhëve të policisë ku u desh ndërhyrja nëpërmjet gazit plotësjellës, ku duhet kujtoj që ishin të fortë vërtet edhe protestuesit që largoheshin menjëherë sapo hidhej gazi dhe rigrupoheshin sërish në çastin që këto shtollun nga tymi largoheshin nga ambienti ku ata po protestonin dhe pati edhe përleshje. Një incident i cili u regjistrua dje ishte që disa prej protestuesve ju vërsulën edhe Blendi Klosit, duke rrëzuar atë në një ndër rronojat e kalasë së Tiranës. Kjo ishte diçka që u shfaq gjatë orëve të protestës edhe në media. Kriminali 2 prillit vazhdon Vasili e ka damk për gjithë jetën krimin e kryer atë ditë, ashtu siç do t'i mbetet përgjegjësi kriminale edhe 26 shkurti, ku ndryshoi vetëm kryeministri, që është po aq kriminal sa ata të 91-shit. Kam përshtypjen se këtu i referohet kreu të Kuvendit të Shqipërisë, Gramoz Ruçi. Në rregull. Kaq për sa i takon reagimeve në rrjetet sociale. Të shikojmë në fakt duke qenë se le të themi edhe kryeministri Rama i ka ndaluar të tillët që të dalin publikisht, jo vetëm në për le të themi studio televizive, por edhe të bëjnë deklarata apo jo. Kam përshtypjen nuk e di, do të kemi një vakum te këto rrjetet sociale ne apo jo? Nuk besoj. Jo. Nuk besoj as pak. Përkundrazi. Duke filluar që nga sot do kemi kundër reagime. Apo sa më shumë e shtrëngon dorën. Fjalët do të gëlojnë, vetëm nga që smungon Shqipëria llafet, kështu që pa. Të shikojmë, duam ta diskutojmë në fakt këtë temë edhe me Julian Zylën që vjen mbas pak në studion tonë, ekspertin e komunikimit, për të kuptuar diçka më shumë në këtë strategji të re komunikimi që majoranca ka vendosur në përballje me opozitën. Faleminderit Erion që ishe me ne. Lëm sërish në fotot e një dite më parë dhe më pas, siç edhe sapo e tham, do të jemi me Julianin këtu në studio për të diskutuar pikërisht këtë temë.
Okej. Ja ku jemi sërish së bashku tani në pjesën tjetër të emisionit, është bashkuar me ne dhe Julian Zyla, eksperti i komunikimit. Mirëmëngjes. Faleminderit që je me ne. Atëherë, Juli, ne në fakt kishim menduar edhe do të ta trajtojmë këtë temë natyrisht përsa takon dhe këtij komunikimit të ri që thamë edhe pak më parë, të vendosur nga kryeministri. Këtij mos komunikimit të ri. Këtij mos komunikimit të ri, e vërtet. Por le të prekim paksa përpara se të arrijmë te kjo temë edhe protestën që u zhvillua dje, diçka e papritur, u duk sikur majoranca donte të zinte të papërgatitur opozitën, por që me sa duket opozita arriti të bëj bashkë të vetët, apo jo? Për të mbështetur këtë, për të bërë eko kësaj që sapo the, më kujtua në këtë moment që ka një këngë nga Guns N' Roses që quhet Civil War, lufta civile, e cila fillon me një batutë që thotë çfarë kemi këtu është dështim në komunikim. Dhe pastaj nis muzika. Kemi një dështim në komunikim? Si shumë mosmarrveshje, përplasjet mund të jenë dështim në komunikim. Në këtë rast, unë nuk e di nëse është dështim apo ndoshta mungesë dëshire për të komunikuar. Në kuptimin që Shqipëria nuk është vendi vetëm ku polarizimi i skajshëm politik zgjidhet si mënyrë për të arritur objektivat politike të njërës palë apo të tjetrës. Kështu që ajo që po mundohem të them është që nuk e di nëse ka tentativa apo dëshirë nga ndonjëra palë për të komunikuar dhe të mund të themi pastaj që dështuan edhe tani kemi arritur te protesta e tjera me radhë. Kështu që në këtë këndvështrim mendoj që janë thjesht taktika politike dhe mendoj që kjo është një nga fatkeqësitë besoj për opozitën, ose ky do ishte një nga dështimet e opozitës nëse njerëzit binden që kjo është thjesht një taktik politike e një partie dhe jo një revolt popullore e cila të bën të duash të dalësh me bashkëqytetarët e tu dhe të protestosh dhe të kërkosh ndryshimin. Pra, në momentin që arrim në këtë pikë, që e shohin si dështim në komunikim apo strategji politike apo thjesht mënyrë të bërit politik, gjë që shumë pak njerëz do habiteshin çfarë lloj mënyre është të përdoreshin në Shqipëri nga politika, çdo gjë bëhet e vështirë për Partinë Demokratike. Ajo që unë mendoj është që sidomos me djegjen e mandateve, pasi protestat janë diçka më e zakonshme në Shqipëri, opozita gjeti disi të papërgatitur shumicën parlamentare, pra qeverinë, duke bërë një gest, siç është thënë shpesh, që nuk është bërë më parë, pra të pa precedent. Dhe nëse mund të ndërpres, ne ishim bashkë në bisedë këtu në studio herën e fundit, dhe ti the në atë kohë që nëse është një tjetër protestë si ato që kemi parë më parë, atëherë asgjë e re do të jetë ndryshim. Nuk ishte diçka e njëjtë, pra pati një ndryshim si pati një ndryshim dhe kjo bëri që opozita të ketë avantazhin e efektit surprizë. Pra opozita bëri një diçka që shumica nuk e priste dhe po mundohet të krijojë një krizë institucionale për të cilën me do e mos do duhet të ketë zgjidhje, sepse nuk mund të... Dhe mendoj që për ta krijuar këtë krizë ja ka dalë. Po, ndërsa sa i përket protestës, jemi prapë te mënyrat e komunikimit. Jemi prapë po kthehemi prapë te pyetja juaj fillestare, a ishte një dështim në komunikim? Pra, unë vazhdoj të mendoj që edhe nëse nuk do ishte bërë protesta, aq më tepër që u bë diçka ndryshe tjera më radh, por janë hapa të mëtejshëm edhe gjithmonë më ekstrem, mendoj ose dyshoj që mund të jenë mënyra që në fund të ditës shqiptarët të dëgjojnë më shumë ose edhe ndërkombëtarë në base atë që Partia Demokratike ka për të thënë. Gjë që mund të bëhej edhe pa gjithë këto hapa, pavarësisht se opozita pretendojnë që është e pamundur sepse kemi një qeveri autoritare që nuk dëgjon, gjërat janë shumë keqe etj. Por që ky është testi i opozitës, nëse ata kanë të drejtë, atëherë do fitojnë. Në fakt është, po ta vësh re, është mua më duket nganjëherë paksa në thonjza komike, kjo marrëdhënia e opozitës me majorancën natyrisht. Opozita anoncon, le të themi, protestën të njëjtën, seanca e parlamentit shtyhet. Të riqet të këra, okej, po. Dhe pastaj me njëherë të riqet e protesta. Pastaj vjen me njëherë përgjigja e opozitës. Shikojmë tani të njëjtën, nesër kemi një tjetër protestë, natyrisht nuk ka seancë parlamentare, por shikojmë se do të shkojë të njëjtën tjetër, do të ketë seancë parlamentare, do të afrohet, ndërkohë opozita shkon atje ku shkonte majoranca. Pra, si të duket ky lloj komunikimi kështu? Do jetë interesant për të parë nëse do ketë protesta apo jo nesër, apo nëse opozita do të vendosë që të bëjë protesta sa herë që të ketë seanca në parlament.
Megjithatë, ajo që kam vënë re, qoftë edhe për paraqitjen e opozitës në protest, por qoftë edhe në studio televizive, kam kuptuar që nga ana e komunikimit, pak për mendimin tim, opozita ka kaluar në një avantazh viziv. Po, kjo është e vërtetë. Çfarë dua të them? Mjafton të shikojmë, për shembull, edhe në ekranet tuaja të informacionit, kur ti shikon ekranin e ndar, në njërin anë politikanët e opozitës me njerëzit, por e kam një element të veshjes në veçanti, dhe në anën tjetër shumicën në parlament të gjithë me kollare, dhe ky është elementi që dua të përmend, ka një avantazh viziv. Pra, ne vëmë re për shembull që gjatë fushatave politike, kandidatët, flasu edhe për presidentin apo kandidatët bëhen sa më sportiv. Pra, edhe Obama dhe Mitt Romney përveç Trumpit, për shembull, përveshin mëngët, heqin kollaren, mundësisht edhe xhaketën, përveshin mëngët, po e para heqin kollaren. Dhe ajo që un kam kuptuar në këtë moment është që opozita ka hequr kollaret. Dhe është një avantazh viziv për cilin, për mendimin tim, paktën në aspektin e komunikimit, shumica duhet marrë masë. Pra, çfarë dua të them, nuk e di, ndoshta duhet shkojnë në parlament pa kollare dhe ata, duhet shkojnë në studio televizive për të njohur, pra, ndoshta si një gjest afrimi ndaj opozitës, pra ne e njohim krizën institucionale në cilën është vendi, që ju e keni krijuar apo në cilën ne ndodhemi tani, dhe përveshin dhe në mëngët ajë të flasim tani, pra duke hequr këtë avantazh viziv. Opozita bën disa argumenta që kanë një lloj qëndrimi, pra qëndrojnë deri diku, pastaj njerëzit mund të kenë vlerësime ndryshme se sa qëndrojnë realisht, por çështja është që ka akuza të konkretizuara tani që ka patur blerje të votave, çka ndryshon rregullat e lojës dhe ata u lindë drejta pra që të protestojnë për këtë. Dhe nkrijohet kjo krizë. Dhe që tani dëgjojmë që kërkohet një zgjidhje politike, pra po ofrohet zoti Rama nga ana opozitës një zgjidhje politike, dëgjoj vazhdimisht Dita përsërisin këtë, ne ofrojmë një zgjidhje politike thonë ata dhe kjo është sigurisht largimi i tij drejt zgjedhjeve të parakohshme. Pyetja është dhe kjo dihet që protestat duhet të jenë popullore. Që kjo të qëndrojë, protestat duhet të jenë masive dhe nëse janë masive, nëse njerëzit bashkohen me protestën, pa kënaquri që ndoshta nuk janë militantë të PD-s, atëherë PD-ja gjithmonë më shumë është në avantazh. Si ndodh kjo? Apo si nuk duhet të ishin protestat që edhe njerëz që nuk kanë qenë 2-3 të parë të bashkohen, pra. Ka një fjalë shumë të thjeshtë që përshkruan këtë që po ndodh, që është bindja. Në çfarë kuptimi? Jo në kundërshtim me mosbindjen, por Partia Demokratike duhet të bindë njerëzit për shumë gjëra. Duhet të bindë njerëzit që është ndryshe nga ajo pjesë e sistemit që po sulmon, duhet të bindë njerëzit që është ndryshe nga ajo pjesë e sistemit që ishte para 6 vjetësh dhe që njerëzit vendosën që të largohej, duhet të bindë njerëzit që është ndryshe nga momenti i marrëveshjes së majit 2017, ku në fund të fundit, edhe nëse dalin këto përgjigje, nëse ka prova të reja, teorikisht është dhe një dështim i tyre, sepse këtu pa hequr pjesën më të madhe të fajit të shumicës, por duhet të bindë njerëzit që dinë se çfarë po bëjnë. Dhe që e kanë seriozisht. Po arrin ti bind sipas teje? Unë mendoj që është çështje kohe dhe unë mendoj që opozita përveç se nëse flasim në një rast të një marrëveshje, pra le të themi ndërmjetësimi ndërkombëtarëve, situata është e papranueshme për momentin dhe sa më gjatë të shkojë aq më papranueshme do bëhet, kështu që lind nevoja për një marrëveshje midis palëve. Pra, përveç se në këtë rast kur zgjidhja e situatës do ishte e shpejtë, sepse kemi domosdoshmëri për zgjidhje, edhe pse kriza është e vendosur politikisht nga njëra palë, por unë mendoj që opozita duhet pranoj faktin që përveç se në këtë rast kemi të bëjmë me një ndeshje që do përfundoj me pikë dhe jo me knockout. Unë kam përshtypjen që opozita do dëshironte dhe që është normale, është politikisht normale që ta dëshironin këtë gjë, që çdo protestë e tyre të ishte përfundimtare, që çdo Rama X ata thonë të përkthehet në një dorëshje nga kryeministri. Gjë që nuk është e pamundur, sepse mund vinë një moment që edhe ai bën llogaritë e tij politike dhe thotë që okay, mua më intereson të rishem dhe të fitoj prapë apo punë vet. Por përveç se në rastet kur kemi marrëveshje me ndërkombëtarët ose kur Rama vet vendos që i intereson, unë mendoj që nëse ata nuk do bënin dhunë flas të skajshme, kjo ndeshje të përfundoj me pikë. Dhe pikët janë kjo bindja që po them. Pra ata duhet kompromisi pra midis të dyve që do
Do japësh diçka, do lësh diçka nga ato, çfarë? Po, ose në momentin kur do ketë zgjidhje kjo situatë, në momentin kur do bëhet kjo marrëveshje ose kur do jap dorëshjen Rama atje, do mblidhen pikët dhe kush ka bindur më tepër publikun. Sepse mund të ndodhë që në fund njerëzit vendosin për shembull që e di si është puna, unë jam jo me këta që djegin gomat, po unë jam me anën tjetër. Që po mundohet të ndërtoj një sistem. Sepse për këtë do të pyesja dhe kjo është gjëja domethënë që ndërsa ti pretendon të shkosh në zgjedhjet, imazhet e djegjeve, të thyerjeve, të hedhjes së gurëve nuk janë eksaktësisht fushat elektorale, se si ti paraqitet në fushat elektorale. Që duhet të jenë të ndërgjegjshëm, që është çështje bindje të njerëzve, dhe po kjo çështje e djegjes së gomave dhe kjo gjë që nuk është pra siç po thuat ti fushat elektorale, janë tentativa për knockdown, janë tentativa për të rrëzuar në tokë kundërshtarin, që ata shpresojnë që do të sjellë përfundimin e ndeshjes. Dhe ata do shpallen fitues dhe do jenë triumfatorë gjitha me radhë. Por unë mendoj që kjo është e vështirë. Është shumë e vështirë. Ndaj duhet të shqetësohen avantazhi që patën për momentin me djegjen e mandateve, me krijimin e kësaj krize në mënyrë të papritur, pak a shumë po zbehet, sepse u mor vesh tani, shumica mund të organizohet, do marrë vendimet e vet, siç e mori opozita, do marrë dhe shumica vendimin e vet, ku e di unë, japi dorëshjen Rama ose thjesht ne vazhdojmë punën tonë, nuk na intereson, ata janë njerëzit e rrugës, ne po mundohemi të ndërtojmë shtete e tjera me radhë. E kanë ata fajm se ra turizmi apo pse po dëmtohet ekonomia. Sepse deputetët socialiste që felaj i quante rrugaç dhe huligan, madje në mënyrë të përsëritur njerëzit e PD-s dhe LSI-s që ata i hedhin në duhet i presim qëndrime të tilla, sepse në momentin kur ti bën politik dhe zgjedh mjetet e tua të bërit politik, atëherë je naiv nëse nuk bën llogaritë me faktin që edhe pjesa tjetër do organizohet dhe do reagojë. Dhe dinë ata të reagojnë politikisht. Dhe për të bërë një pyetje të fundit, Juli, për të kthyer tek tema jonë, si shikon këtë veprim të kryeministrit Rama, pra për të duket një hap mbrapa në komunikim? Si shikon këtë strategji? Përse ai, si thua, e jep këtë urdhër për mos të përballur me opozitën? Çfarë do të shmangi? Unë kam pasur, mbaj mend një emision diku ku kam parë përballje midis një kolegu shumë të nderuar ekonomist, por që pjesë e botës akademike etj. Me radhë, dhe ministrit Ahmetaj në atë kohë. Dhe reagimi im në aspektin e komunikimit ka qenë, ky është një gabim shumë i madh i Ahmetaj. Pse? Sepse një ministër, i ekonomist në atë kohë, nuk mund të vihet në një pozitë të barabartë me një kundërshtar që nuk është ndoshta as ish ministri i opozitës. Pra ishte që në fillim të përballjes televizive, atë debate kishte fituar personi, pjesë e akademisë apo analisti apo çuani çfarë do. Pra, ka disa element në komunikim të tillë që kanë rëndësi. Tani, sa i përket vendimit të zotit Rama, unë nuk e di nëse përballja e deputetëve me ata që duan të jenë tashmë ish deputet do ishte e njëjta gjë, por thash që atëherë dhe pse do të shkollarët, se ndryshe kanë atë avantazhin viziv që po thoya që kanë përveshur mëngët. Ish deputeti duket më mirë se një deputet që ron, e kuptoj se çfarë do të thuash. Po, kjo nuk përjashton, kjo nuk mendoj se bën të pamundur edhe për shumicën parlamentare që të mund të debatojë. Dhe është e rëndësishme që nëse kjo është e vërtetë dhe zbatohet, atëherë PS-ja besoj duhet të ketë alternativat e veta të mbushjes së minutazhit televiziv apo të deklaratave që siç ata kanë të bëjnë me qytetarët, njoftime qeveritare etj. Me radhë, sepse përndryshe nëse lejojnë realisht vetëm zërat e opozitës, do ishte diçka e rrezikshme. Ju shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes. Shumë kënaqësi. Është gjithmonë kënaqësi edhe për ne që të kemi këtu. Julian Zyla Zonja Zotrin, një ekspert i komunikimit politik dhe i ftuar sot në Dita Jonë këtu në dyqenin. Do të themi shumë shpejt pas kësaj ndërprerje të shkurtër për të vjuar programin më tej. Jemi sërish të bashku në këtë pjesë tjetër të emisionit tonë, ora është 8:30 minuta, jemi drejt për drejt në dyqenin me Dita Jonë. Tani është momenti për të lidhur me studion e lajmeve, kemi atje Kristin për të marrë të tjera informacione të fundit për këtë ditë për sa i takon dhe sportit. Kristi, linja për ty. Vërtet do të shohim edhe zhvillimet e fundit sportive. Paris Saint-Germain është në gjysmëfinalet e Kupës së Francës. Parisianët nuk e patën as pak të vështirë përballë skuadrës së Dijon, të cilët i mundën pastër me rezultatin 3-0. Shkëlqen sërish Angel Di Maria që realizon dopjet, ndërsa për golin tjetër firmosi mbrojtësi Firmino. Paris Saint-Germain do të presë në gjysmëfinale fituesin e çiftit Vitrë Nantes.
Refuzimi për të zëvendësuar në finalen e Carabao Cupi ka kushtuar portierit të Chelsea-t kepa të ardhurat e një jave. Ky është vendimi i marrë nga drejtuesit londinez për veprimin e 24 vjeçarit, i cili nuk do të paguhet për një javë. Dënimi është pranuar nga vetë portieri spanjoll, i cili ka kërkuar ndjes trajnerit Sarri, stafit lojtarëve dhe mbështetësve për veprimin. Shuma e mbledhur nga rroga javore e kepas, rreth 220.000 pound, do t'i dhurohen fondacionit Chelsea. Më përpara vjesha në shërbim të Cristiano Ronaldos, ndërsa tashmë jam unë lideri i sulmit. Këto janë fjalët e Karim Benzema, sulmuesit të Realit të Madridit, në një intervistë për France Football. Francezi tregon se në vitet kur luante për krah yllit portugez, përpiqej të ndihmonte Ronaldon për të shënuar sa më shumë, ndërsa tashmë ka gjetur lumturinë pasi mund të tregojë vlerat e vërteta në sulmin madrilen. Benzema ka qenë pika e referimit të Real këtë sezon me 20 gola, 11 nga të cilat janë shënuar në La Liga. Do të flasim tani edhe për basketball. Skuadra e Lakers tashmë i duhet një mrekulli. LeBron James dhe triple-double i tij nuk mjaftoi teksa verdheblut u poshtë ngushtë 110-105 nga Memphis dhe i largohen gjithnjë më shumë vendit të 8 në perëndim. Përfiton skuadra nga Los Angeles, ajo e Clippers që mundi me diferencë të thellë Brooklyn Nets pas 32 ndeshjesh radhazi që shënon mbi 30 pikë. Përfundet curia e jashtëzakonshme James Harden që u ndal në vetëm 28 pikë në fitoren e Houston ndaj Atlantas. E që gjithçka për lajmet sportive edhe për ditën e sotme. Shumë faleminderit. Mirë, ja ku i morëm vesh gjithçka që përsa takon edhe sportit. Tani është një tjetër moment për të lidhur sërish me Tanjën, për të mësuar diçka më shumë për se takon pra edhe situatës meteorologjike në vend, për të bërë një përmbledhje të gjithçka pra që ka të bëjë me këtë ditë dhe për të kuptuar se çfarë do të presim. Besoj që nuk do të kemi shumë ndryshime apo jo, Tanja. Jo, vetëm shkurtimisht për gjithë ato që nuk kanë dalë ende nga shtëpia, moti sot vjen të jetë i kthjellët në ultërsiren perëndimore, ndërkohë që në orët e paradisit do të ketë vranësia kalimtare në zonat lindore, më të dukshme do të jenë gjatë orëve të mesdites, kryesisht në veri dhe në verilindje, duke rrezikuar rreshje të pakta dëbore dhe të izoluara vetëm në ekstremin verior të Shqipërisë. Ndërkohë temperaturat janë rritur gjatë mëngjesit të sotëm me 2-3 gradë, rritja vjen më e lehtë gjatë orëve të mesdites, pritet që sot nga mëngjesi deri në mesditë vlerat më të ulta dhe më të larta në rang territori të luate nga -4, -5 në verilindje deri në -3, -4 në zonat juglindore, ndërkohë ultërësira ka shënuar vlera më të larta, pra është shënuar mbi 0 në të gjithë ultërsiren perëndimore. Mesdita sot pritet të sjellë mbi 18 gradë Celsius në pjesë më të madhe të ultërsires perëndimore. Kjo ishte shkurtimisht moti sot për territorin shqiptar. Mirë, shumë mirë Tanja, faleminderit. Ishte kjo për sa takon dhe motit, do të keni mundësi që gjatë edicioneve të lajmeve të merrni të tjera informacione, por le të hedhim një tjetër vështrim për sa takon dhe trafikut. Shkojmë pak hartën e trafikut në këto momentet, shikojmë se si është situata në kryeqytet. Në këto çaste që flasim, disa prej rrugëve kryesore aty, siç ju tregojmë, edhe në hartë mund të shikoni se skuqja është tani më pothuajse e plotuar si Tigan Vezësh. Ishte e gjelbër për të më herët, por mund të shikoni që të gjitha akset që çojnë drejt sheshit Skënderbej, pra akset e brendshme të kryeqytetit brenda Unazës janë tani më të skuqura dhe gjithashtu është me ngarkuar edhe zona e Tiranës rreth rruga Teodor Keko, ndërsa çon rreth rrotullimit të Shqiponjës është e ngarkuar dhe mund të shikoni ngjyrën e errët në të dy anët. Dritan Hoxha paraqitet pak më mirë në këtë orë të ditës, me sa duket njerëzit janë drejtuar më së shumti nga Unaza, ndaj do t'ju sugjeronim përdorni rrugën Dritan Hoxha tani në mëngjes si më e shpejt, rruga e Durrësit me diçka në lidhje me ngarkesën. Gjithashtu e ngarkuar është Unaza e sipërme dhe bulevardi Zogu i Parë. Në përgjithësi pra situata e trafikut tani në mëngjes në kryeqytet, përfshi edhe rrugën e Elbasanit në zonën e qytetit studenti është mjaft e ngarkuar. Mirë, këto janë akse që natyrisht në këtë orë të ditës gjithmonë ngarkohen, kështu që gjithsesi ora është 8:35 minuta dhe me sa duket trafiku ka filluar të rëndohet. Tani më mirë lërë edhe pak, edhe prit që të bjerë fare. Okej. Dakor, mirë, ecim tani me një tjetër momentin e fundit të emisionit tonë. E anoncuam paksa edhe në fillim, do të flasim pak për një raport vjetor të platformës për mbrojtjen e gazetarëve nga Këshilli i Europës për vitin 2018. Me sa duket nuk është kaq e thjeshtë jesh gazetar sot në Europë dhe përsa i takon lirisë së medias, por edhe pse jo edhe jetës së gazetarëve, sepse ka shumë kërcënime për jetën, ka gazetarë të cilët kanë humbur jetën dhe për të folur pikërisht për këtë profesion të gazetarit, sa i kërcënuar është ai vërtet dhe fundit çdo të thotë jesh gazetar sot, pse jo në Europë, meqense edhe raporti edhe në vendin tonë mbi të gjitha. Ne jemi bashkë me Kolorito Cukalin, kryetari i Këshillit të Medias, si e kemi sot në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti kryetar. Zoti kryetar. Nuk më duket
të doja me kravat. Me qindra kryetarë në këtë vend që mendoj që. Po ky është një organizim i gazetarëve të Shqipërisë për të patur një media më cilësore, për të patur një media më të mirë. Por ne të flasim pak edhe për raportin e Këshillit të Evropës, pra. I quajtur 2019, por që pasqyron sigurisht ngjarjet e vitit kaluar. Situata e gazetarëve as pak e mirë. Kolo, edhe rrezikshme. Është shumë e keqe kur përdesa raporti përmend edhe vende si Zvicra apo përmendesh Italia, Hungaria, Turqia, po të vende që këto janë kryesisht vende të cilat kanë një rrëshqitur shumë djathtas. Është vërtet. Dhe ku ka një frymë gati fashiste. Dhe të gjitha këto frymat ekstremeve në politikë them, shkaktojnë këtë gjë edhe në media. Pra gjithë vendet që kanë probleme në politikë, për shembull marrëdhja e Salvinit në qendër vëmendjes politike italiane, ka si edhe po thime edhe gjithë të tiradë kundër medjave, për shembull, jo se ai tjetri, jo se Di Majo është më mirë, po. Domethënë të dy bashkë janë shumë agresiv kundër medjave. Dhe mendoj që është një strategji politike, domethënë kjo gjë që ndodh me media është një strategji politike për të cënuar fjalën e lirë përderisa dhe nëpërmjet saj demokracinë. Pra në një vend ku demokracia nuk funksionon mirë, mënyra më e mirë është të godasësh median, sepse kush e pasqyron se ç'ndodh se si është niveli i demokracisë, media pasqyron. Pra goditet media për këtë arsye. Ajo që të bën vërtet të mendosh sepse flasim për vende ku nuk ka, le të themi, konflikte, lufte, se mund ta kuptojmë për shembull në vende ku vërtet ka patur konflikte dhe ku vërtet jeta e gazetarëve ka qenë gjithmonë e rrezikuar, po flasim në vende ku si Europa, të BE-s, Këshillit, pra pikërisht të BE-s, edhe që këtu lindin shumë pikpyetje. Pse? Pse ndodh kjo gjë? Unë mendoj që kjo ka të bëjë e para me gjendjen edhe shpirtërore të Europës. Pra ka një shqetësim shumë të madh. Europa është e shqetësuar shumë. Do të thonë njerëzit janë shqetësuar, ekonomia është keq, aty ku është ekonomia keq, hyn pastaj kanë hyrë populistët në lojë. Hyra populistëve vjen pikërisht me këtë në shembullin e Trumpit, është shumë e çuditshme se si metodologjia e tij për të goditur shtypin, për të mbuluar problemet e veta, ka funksionuar kaq mirë për atë dhe është kopjuar më njëherë në pjesën tjetër të Europës, duke ardhur deri te kryeministri jonë, të cilin po ta shohësh në narrativën e tij, përdor të njëjtat terminologji si Trumpi. Të njëjtat, domethënë të njëjtat strategji për të goditur median. Pra ti bën një pyetje konkrete, ai nuk merret me pyetjen dhe me përgjigjen, por merret me ty që i bën pyetjen. Kush je ti, nga vjen pronari yt, kush është etj etj. Pra kjo është tipike strategjia e njerëzve të cilët nuk kanë gjë për të ofruar nga ana politike, as zgjidhje, as alternativa, as përmirësim të kushteve të shoqërisë apo demokracisë apo të ekonomisë, dhe vetëm mënyrë është që të ndalojnë që kjo gjendje dhe kjo situatë të pasqyrohet në media, duke goditur. Dhe kjo natyrisht do të ndodhte një vend si Shqipëria, i cili nga raportet del një demokraci hibride vazhdimisht, nëse është duke ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, natyrisht. Ne referoheshim atyre ca vite më parë se si do duhet ishin gjërat dhe tani se bën dot me këtë. Zoti Trump e ka quajtur CNN-in në veçanti, por New York Times, Washington Postin edhe gjithë mediat e tjera që ai si pëlqen, armiq të popullit. Me ky tok fjalësh nuk ishte përmendur qysh nga para luftës së dytë botërore dhe rikthehet tani më në një, po themi, stil demokracie në perëndim, ku shtypi po quhet armiq të popullit. Është shtypi armiku i popullit? Në fakt është komplet e kundërta, nëse ai që e quajnë popull, se nuk e di se kë quajnë Trumpi popull. Popull për të është vetëm njerëzit që votojnë atë dhe që janë. Se kjo ka shumë rëndësi kjo puna, mund ta diskutojmë nëse kemi kohë pak të punën e popullit, pak më vonë. Po desha thosha që e gjithë kjo gjëja vjen, siç thash, në lidhje me pamundësitë e tyre për të ofruar diçka politik. Tash kush është populli të cilit Trumpi drejtohet apo Rama i drejtohet kur flet? Rama di shumë mirë që ka një përqindje popullsie që nuk e beson. E di shumë mirë se çfarë po bën dhe ku po çon vendin. Por ai nuk i flet atyre. Ai flet pjesës tjetër. Dhe pjesa tjetër që dhe Rama dhe Trumpi mund ta quajnë popull dhe Putini e quajnë popull. Në fakt është ajo pjesë e popullsisë që është, do të quaj, analfabet mediatik. Dhe ky është mendoj problemi më i madh që ka shoqëria globale sot. Njerëz të cilët dinë të lexojnë, njerëz që kanë një smartphone, pra kanë burimin e informacionit në xhep, marrësin e informacionit në xhep. Pra në çdo moment mund të hapin celularin dhe të shohin dhe të lexojnë një lajm. Por që nuk janë në gjendje të dallojnë lajmin nga e gënjeshtërta. Pra nuk arrin të kuptojnë se cila pjesë e lajmit është propagandë. Dhe po ti shohësh ta njerëz kur futen për të kërkuar diçka, futen në një burim të vetëm informacioni. Nuk kërkojnë 3-4 portale ose 3-4 vende të ndryshme për të marrë informacion të ndryshëm. Këta njerëz janë problemi i madh dhe këta janë populli të cilit liderët autokratik i drejtohen. Këtyre njerëzve që janë analfabet mediatik. Dhe këta janë problemi i madh sepse këta ata, me sa kam kuptuar në Shqipëri, janë një shumicë,
dërmuese, e cila vendos dhe në zgjedhje. Pra njerëz që kur shkojnë në zgjedhje, shkojnë me ato të kalit këtu. Pra thua popull i pa informuar, i cili në një farë mënyrë me dashje apo pa dashje janë të informuar, janë të informuar, por janë pa aftë për të lexuar informacionin. Pra janë të pa aftë. Pra janë njerëz të cilët nuk kuptojnë që është propaganda ajo që po i ofrohet. Pra nuk kuptojnë që nga kapur për hundë dhe po i tërheqin. Sepse njerëzit e kanë një prirje që të lexojnë ato gjëra që u rikonfirmojnë bindjet e tyre. Ja, kështu e mendoj, kështu qen ka, kështu qen ka. Dhe ky është një element që njerëz pasionant që nisen ka një impuls pasionant, që mund të jetë edhe një urrëtie për dikë apo për një parti apo për një situatë. Çfarë do të shkruash kundër këtij personi, ai e përlan. Po, pyetja ime është ta kthem pak në anën tjetër, se e kuptoj, zoti Rama ka edhe një ligj që është propozuar tani që do ndryshojë pak gjërat me portalet etj dhe ka kalçuar fjalën e gazetarëve, Kazanit në përgjithësi. Pra është vënë, si thua, në një pozicion animositeti me median deri diku. Flasim pak edhe për anën që media bën gabim. Sepse edhe media, le të themi, nuk është pa faj. Edhe ka njerëz që dëgjoj këtë më shpesh kolo, që thonë mediat janë kthyer në problem. Njerëzit që më parë nuk e mendonin këtë, po e shohin këtë. Dhe këtu vim prapë tek ajo formula që shfrytëzohet një pakënaqësi që ka njerëzit me mediat për t'i çuar, domethënë dhe për ta kërkuar ose për të menduar gjithë që po bëhet një gjë shumë e mirë me këtë ligjin e ashtu quajtur kundër shpifjes, që nuk ka të bëjë fare me shpifjen. Por kjo është shumë e rëndësishme. Ligji quhet i anti-shpifjes për hir të propagandës, por nuk ka lidhje me shpifjen. Shpifja në shtetin shqiptar dënohet. Jo me burg, dënohet me gjob. Pra kushdo që ndjehet që i kanë shpifur, mund të shkojë në gjykatë. Pra ligji ekziston, shpifja dënohet në këtë vend. Ky ligj është për tjetër gjë. Ky projekt ligj, unë nuk besoj se do kaloj. Unë mendoj është vetëm një energji e humbur kot që e gjithë njerëzit që po përpiqen që mos kalojë ky ligj. Ta frenojnë atë. Unë mendoj që kjo mund të jetë edhe një strategji e kryeministrit, pra të hap një front të panevojshëm lufte, ku hidhen shumë energji pozitive, në mënyrë që njerëzit mos merren problemet e vërteta qeverisë së tij. Sepse unë nuk besoj që ky ligj në asnjë mënyrë do kalojë, nuk ka asnjë shans që të kalojë sepse është komplet kundër çdo vlere europiane. Kam pasur mundësinë të takoj njerëz edhe në niveleve të larta të vendimarrjes europiane në raport me këtë ligj dhe thjesht nuk u besohet. Pra thjesht nuk u besohet që një njeri të bëjë diçka ose një ligj që shumë më keq se Kina, shumë më keq se Rusia, shumë më keq se Erdogani është i pa dëgjuar. Nëse ta zëm se do të kalonte, do të kishte kjo problem për Shqipërinë përbënte problem, po themi, në integrimin, se Kina për shembull vazhdimisht kritikohet. Kina ndoshta e përmenda ndoshta se Kina është një subjekt më vete, por është shumë më keq se Rusia apo Turqia. Unë nuk besoj se ky ligj do kaloj. Nëse ky ligj do kalonte, sigurisht që do i vështirësoj. Me këtë ligj ne nuk futemi në Europë, shkurt dhe thjesht. Me këtë lloj ligji ne nuk futemi në Europë. Është shumë e thjeshtë. Nëse ky do miratoj. Por për ndonjëherë tek krimet, mëkatet në fakt, edhe krime vende, e medias ato janë të pafundme. Do media ka shumë probleme. Problemet e medias janë po të lidhura politikën dhe po të lidhura me paran. Pra media është e tillë sepse politika e ka çuar në këtë pikë. Është ndërthurje e oligarkëve apo njerëzve shumë të pasur apo e politikanëve të pasur me media. Pra, me këtë ligj asnjë nga këto probleme nuk eliminohet. Prandaj edhe është ai procesi për cilën ne si organizatë po përpiqemi, që është vetë rregullimi. Ky është një proces i ngadalt, shërimi i medias. Unë mendoj që media ka qenë shumë mirë ka qenë shumë mirë në 94 se sa tani. Pra media është sëmurë ndër vite dhe është kalbëzuar, është gangrenizuar dhe ka nevojë për një shërim që do vi ngadalë, për fat keq. Dhe media do shkojnë një lloj me gjithë shoqërinë. Nuk mund të kemi shoqëri të rënuar dhe një media të shkëlqyer. Nuk mund të kemi New York Timesin, për fat keq. E kuptoj. Sepse është një shoqëri totalisht e korruptuar dhe jo vetëm financiarisht, por edhe shpirtërisht. E kush do të ishte faktori ose fajtori, nëse do thonim, nëse do ta përkufizonim në një apo dy? Çfarë bëri që nga 94 deri këtu media në vend se të përmirësohej ranë në batak? Ka shumë arsye. Unë mendoj që gradualisht ka ndodhur një tolerim i vogël. Ka qenë një grup gazetarësh dhe që gradualisht kanë toleruar pak nga pak që niveli standardi i gazetarisë të bjeri. Po ju kujtoj një shembull. Para shumë vitesh, mund të jenë 10 ose 15, u botua në një gazetë një gjë që u quaj skandaloze në atë kohë.
Ajo thyu gjithë standardet që kishte gazeteria shqiptare. Një zonjë botoi në një që është akoma prapë në media sot, botoi në gazetën e vet raportin e policisë lidhe me përdhurimin e një të mitur me detaje. Pra të gjithë për herë të parë një rast pedofilie, që ishte një gjë që të rënqetë, se ti nuk ke pse, kjo është komplet jo etike dhe nuk ndodh në botë. Ishte hera parë, ajo gazetë u shit shumë, të gjithë u lemerisën, thanë shpëndohet me gazetarin, por ai ishte një nga tolerimet dhe tolerimet e tilla kanë ndodhur vazhdimisht. Tani ajo gjë ndodh rëndom dhe nuk i bën përshtypje njerëzit. Pra në këtë mënyrë kemi rënë gradualisht deri në këtë batak. Ka qenë një rrëshqitje. Një rrëshqitje graduale do thoja unë. Edhe ngritja nuk mund të jetë e menjëhershme dhe nuk bëhet dot me një ligj. Pra dhe ngritja do jetë graduale dhe kërkon shumë sforcë. Vetë pastaj që besoj që do të hapë tjetër. Dhe organizime si Këshilli i Medias që mund të ndihmojnë. Ne shpresojmë, po ka shumë probleme, thash është çështja e publikut që është analfabet nga ana mediatike, politika, financat që janë një problem tjetër. Do është duket një gjë gati e pasgjithshme, po do mundohemi të shtim përpara sa të mundemi. Okej, mirë, e kuptojmë deri diku këtë qëndrim paksa drastik në fakt edhe për. Po kjo është situata, njerëzit nuk kanë nevojë tash të bëjmë shumë të flasim me doreza, njerëzit e dinë shumë mirë se ç'ndodh, po është. Okej. Këtu lajmet po të hapësh portalet që janë burimi kryesor informacionit për shumë njerëz. 95% e informacionit vjen nga Facebooku, do njerëz, kështu tha ky, kështu tha ai, po. Merr një informacion nga Facebooku, futet një mendim tënde dhe shitet si lajm. S'është realisht lajm. Kolo shumë faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, jemi në fund të emisionit. Ishte diçka që kishim përgatitur për këtë ditë të martë. Nesër do të jemi sërish së bashku në orën 7 me tjera zhvillime nga gjitha fushat e mundshme të këtij realiteti të përditshëm tonë. Edhe pak turizëm nesër. Vërtet natyrisht edhe politik, sepse nuk kemi nga të shkojmë, duke qenë se pritet një protestë edhe do të jemi nuk kemi nga të shkojmë, janë lajmet e ditës këto. Gjithsesi, shihoni ditën tuaj, ne takojmë sërish nesër në mëngjes në orën 7. Mirupafshim.